Nderuar antar të kuvendit komunal, nderuar nënkryetor, drejtor të drejtorive, media, përfaqësues të tjerë, përfaqësues nga Mërgota, gjithë pranishmit që jeni, qytetarë të nderuar të komunës Vitinsë, po fillojmë me seancën e rregullt të dytë për këtë vetë. Keni marrë materialin me kohë, edhe në ditë se keni marrë me kohë. Në gjatë kësaj periudhe kemi marrë konfirmimin nga seansa e kaluame të ligjshmërive të gjitha akteve që kemi miratuar në seancën e kaluar. Gjitha domethënë janë të ligjshme, konform ligjit. Para se me hi në rend të ditës, zakonisht vazhdojmë me punën së është kemi të para pomë. I urojmë suksese drejtoreshës re, e cila ka marrë mandatin drejtoreshë arsimit, që është kërku edhe në Komitetin për Politike Financa një pyetje për biografi në saj, besoj që edhe nën kryetori të dhe jep një biografi për drejtoreshën. Urdhon nën kryetor. Falënderit kryesuesi i kuvendit komunal, të nderuar këshilltar, zyret kryetarit, Shërbys civil, pjestar të diasporës, bordi drejtorve, ju jeni ndëshmitar të rjedhave aktuale politike ekzekutive në Komunën Levitis, para pak dite ish drejtoresha e drejtorisë arsimit ka dhonë dërheqje, fat borda e minit, të cilët e falenderojmë edhe nga këtu për punën, për kushtimin të cilën e ka posë. Me gjitha te e ka qenë një bindje personale e saj, dhe është me vetë dëshirë është largu nga drejtoria, prandaj si pas ligjit në bëveqeverisin lokale, të cilët jam mundëson kryetarit komunës këtë rasë së kolalitit, i cili pas shqyrtimit të situatës ka orë në përfundim dhe ka emëru për drejtoresh të arsimit Arta Alidema Ajeti. Shumica për ju shë njeni, por me gjitha të në komitet është kërku një biografi, do të bëj përpjekin pikat shkurt, ata përshkuj personalitetin e saj. Ka një përvoj 18 vjeqare, cila ka punu në institucionet edukativë arsimore, ka punu në qerdën e fëmijëve gëzimi ju në viti, pasandej që 2 vite ka kalu në drejtorinë e financave dhe tashë, para ca dite është emëru nga kryetari i komunës si drejtoresh e DKA-s. Prandaj ne i urojmë sukses, besoj se mbështetjen nga ekzekutivi në momentin e emërimit do ta ketë, por të e njohë personalitetin e saj, e cila është një personalitet i çmuar në komunën tonë, por edhe i shoqëruar, besoj që do ta ketë përkrojen edhe nga ona e këshilltarëve të kuvendit komunal për shkak se është në një digaster shumë të ndjishëm, të cilët kërkohet edhe përkroja kuvendit edhe ekzekutives, se arsimin nuk ka familje në komunë apo në shoqëni që nuk e prejtë. A dikush me punë, dikush që i ka fëmijën, dikush i ka nipat, por me gjithate është një qështje cila, një lamije cila kërkon një përkroja të plotë, që unë konsideroj se do të ketë edhe nga ekzekutivi, por besoj se do të ketë mbështetjen edhe nga ona këshilltarëve të kuvendit komunal, pavarësisht diversitetit pozitë dhe opozitë. Për shkak se arsimi nuk është asnjë pozitës, asnjë opozitës, po është i qytetarëve të komunës Vitisë. Faleminderit shumë, suksese drejtoresh. Faleminderit në kryetor. Në takimin nga Komiteti për Arsim, Shkencë, Kulturë të mbajtur javën e kaluar, ka qenë një kërkesë që drejtoresha ose drejtoria për arsim të jep një informat lidhe me përfundimin e procesit arsimor gjithëtorin e parë dhe fillimin e gjithëtorit të dytë. Të më thonë, me gjitha tonë, masi ka qenë vesh afër komitetit, së të ne kemi kalun komitet, por kërkesa që është bënë komitet, e këti komitetin për politike financa, drejtoresha ka përgatitur, të më thonë, një informat shkurt lidhe me përfundimin e gjithëtorit dhe fillimin e gjithëtorit të dytë. Si informatik, ka shkurt, po. Urna, drejtoresh, po.
I ndëruar i kryesuesi i kuvendit, i ndëruar në kryetar, të ndëruar asambleis, koleg drejtar, të ndëruar përfaqësues mediave dhe gjithë të tjerë të pranishëm. Para juve kam sjell informat për vitin kalendarik 2022-2023. Son përfundimi gjyqëtorit të parë dhe fillimi gjyqëtorit të dytë për vitin shkollor 2022-2023. Viti shkollor 2022-2023 në fillim të vitit janë regjistruar 7202 nxënës, duke përfshirë qerdhët, shkollat fillore të mesme të larta dhe shkollat të mesme të larta. Të angazhuar staf për këtë vit janë 660 mësimdhënës, administrat 28 drejtar dhe sekretar të shkollave. Këtë vit kemi punuar më shumë sa i përket gjithë përfshirjes, duke angazhuar në shkolla psikolog, mësues mbështetës, asistent për fëmijë me nevoja të veçanta, 15 psikolog, 4 mësues mbështetës, 5 asistent për fëmijë me nevoja të veçanta, 60 punëtor teknik janë angazhuar në të gjitha shkollat. Shkollat administrator kanë qenë gati për fillimin e vitit shkollor, infrastruktura ka qenë e përgatitur, si dhe zëvendësimi i stafit ka qenë përmes konkursit të rregull për mësimdhënësit që shkojnë në pension dhe pushime mjekësore. Për shkak të greve së mësimdhënësve, mësimi ka filluar me 3 tetor 2022, ku janë humbur 22 ditë mësimi në muajin shtator. Ministria me 4 tetor 2022 ka nxjerr vendimin me numër 0113/400-453 për kompenzimin e orëve të humbura, ku klasët e para dhe intetat i kompenzojnë 8 ditë mësimi në gjysmën vjetorin e parë, duke mbajtur mësim të shtunëve. Sa i përket këtij zëvendësimi të orëve, mësimdhënësit kanë dalë në vendin e punës, por nxënësit nuk kanë ardhur në mësim dhe orët janë humbur në të gjitha shkollat e komunës së Vitisë. Sipas vendimit të mashtit, mësimi për të gjitha nivelet e arsimit parauniversitar përfundon me 27-in parin 2023. Gjatë këtij gjysmëvjetori të planifikuar kanë qenë 88 ditë mësimi, duke përfshirë edhe të shtunëve, ku 80 ditë mësimi janë mbajtur, ndërsa 8 ditë të planifikuara të shtunëve nuk janë mbajtur. Për arsye se nxënësit nuk kanë ardhur në shkollë. Sipas kësaj, rreth 9% e orëve në këtë gjysmë vjetor janë humbur për arsye të grevës. Suksesi në shkollat të mesme të ulta, duke përfshirë edhe parafilloret, për gjysmë vjetorin e parë në 407 paralele me 5533 nxënës kanë qenë me një mesatare të notës 4.16. Për të gjitha shkollat, ndërsa suksesi në 3 shkollat e mesme të larta për gjysmë vjetorin e parë me 97 paralele e 1377 nxënës ka qenë me një mesatare të notës prej 3.05. Gjatë këtij gjysmë vjetori janë mbajtur aktivitete të shumta në përshkolla, ku psikologët kanë mbajtur ligjërata në përshkolla, kanë pasur seanca të rregullta me nxënës, si dhe na kanë ndihmuar shumë me gjithë përfshirjen e nxënësve me nevoja të veçanta. Ku ekipi funksional në kuadër të DKA-s ka vlerësuar mbi 60 fëmijë me nevoja të veçanta dhe janë sistemuar në përklasa të rregullta. Ligjërata me tema të ndryshme kanë mbajtur edhe policia e Kosovës, ojo që të ndryshme, por këto në këtë vit na kanë ndihmu edhe në gjithë përfshirje, në rëmjen e numrit të nxënësve si praktikës së shkollave. Jemi në bashkëpunim me Caritasin Zvistran me 2 projekte, njëri është për ekologji dhe mjedes, ku projekti është duke implementuar në 3 shkollat e mesme të larta. Janë formuar ekoklubet në këto 3 shkolla, si dhe është mbajtur trajnimi me anëtarët e ekoklubeve, ku si anëtarë janë nxënësit dhe nga 2 profesorë të lëndës biologjisë apo që lidhet me lëndën ekologjia dhe mjedisi. Projekti është realizuar në shkollën e mesme të lartë mikse, Kongresi i Manastirit në Pozhëran, si dhe në IAP, Janoze Nolla në Vitin, ndërsa në shkollën e mesme të lartë, Gjimnazi Kuvendi i Leshës, do të implementohet pas përfundimit të renovimit të shkollës, e cila planifikohet të filloj punimet në fund të qershorit. Projekti tjetër është gjithë përfshirja e fëmijëve me nevoja të veçanta në parafillore të qerdhe. Sa i përket infrastrukturës në shkolla, për këtë gjysmë vjetor, komuna është duke punuar me një infrastrukturë më të mirë në shkolla, por ato i keni në raportin e kryetarit të komunës për vitin 2022, si dhe planifikimin e vitit 2023. Gjysmë vjetori i dytë ka filluar ashtu siç është planifikuar në të gjitha shkollat, me 6-in 2-in 2023, dhe nuk ka pasur asnjë problem, ndoshta ndonjë i vogël në nyjet sanitore, por janë eliminuar edhe ato problemet të vogla me angazhimin e punëtorëve komunal. Për riparimet të vogla në shkollë, si dhe në këtë vit na kanë ndihmuar shumë kontrata për mbikëqyrjen e nxemjes në shkolla dhe nuk kemi patur probleme ku nuk ka mund të mos mbahet mësime. Këtë vit shkollor jemi duke organizuar edhe garat në të gjitha shkollat fillore të mesme të ulta në lëmin e artit figurativ, me ese dhe garat e ditorisë në fusha të ndryshme, ku kemi filluar në shkolla në gjysmëvjetorin e parë dhe kemi planifikuar të përfundojmë në gjysmëvjetorin e dytë,
ku dhe do t'i japim shpërblimet apo menjojt për shkollat fituese. Pra, planifikojmë që këto shpërblimet t'i ndajmë në një ditë të veçantë për arsimin, pra me 7 mars, ditën e mësuesit, ku jeni tëftuar dhe jo në këtë ceremonime për kraj të shkollave në komunën e Vitisë. Kemi marrë pjesë dhe në gardë artit figurativ me temë 7 më shkurte, dita e pavarësisë Republikës Kosovës, organizuar për rastin e 7 më shkurte, ditës së pavarësisë Kosovës, ku këtë vetë ka qenë ma i veçanë se kanë marrë pjesë dhe shkollat e Republikës e Shqipërisë. Kjo ishte informata në pikat shkurta për gjyqinëtorin e parë dhe fillimi viti shkollor për gjyqinëtorin e dytë. Ju faleminderit. Faleminderit, drejtoresh. Edhe pse është një informatë që në vazhdimësi, dhe më dhënë se të më avoni ke marrë dhe mandatin, mi, për përcjesë është një vazhdimësi që të rega një përshkrim të punve të bëra dhe më dhënë për vendim zgjetorit parë dhe fillim të gjysmë vjetorit të dytë. Para se me indrën ditës, e kemi pyetje përgjegje, ju kësha kërku që të përmboni rendit, të përmboni regulores të kuvendit, me pjesën që u takon, mos me ndëry për vendit, zakonisht me dëgjua dhe përgjegjet, kësha kërku për kërku nas për drejtorave së kuvendit, mos me marë fjallë për edhon fjallën në ne, dhe gjithë ato dhe mund, e kanë ato qka kanë me thonë, pa problem, pa i pengu kërkosh, po ta ndëgjojmë një një tjetin dhe vazhdojna me procedurë normale. Unë edhe e shoh të procesi verbali të 30 faqe nga ka ndalë për pjesës kalume, nuk ka bon proces verbal me një pjesë e diskutimi shka i për tavolinës, për gjitho fjallë që ka me marrë, kur ta me fjallë në jajem proces verbal, sepse me fjallë në diskutën atonës, që edhe në dëgjojnë asë se cili. Nuk jemi kërkujna me diskutu shka diskutën, kësë cili ka punë vetë, mi vesh të i përmbomi pjesës që ta mbojnë në sonësë normale. Fjallë është për juve, jo që keni diskutim. Fenisi me Remzijën, se zakonisht në kam jetë ka funde ako me fjallën, Remzija, për në Remzija. Faleminderit kryesues, përshëndetje për të gjithë, po mundona ta përfili vrejtën që e loje, po unë nuk kom... Nuk kom t'i shka kështu pyetje, po me gjithat ma logarit kohën, kur ta bëj bëllë e mbyllë. Duke ndodhe në një situatë të pa këndshme në mbledhjen e datës 13.3.2023, të nderuar të praneshëm, më lejoni që t'ju them disa fjalë, edhe nëse ato mund të jenë të pa këndshme për disa persona që sillen si gangstera, po përsëris edhe njëherë si gangstera, se nështë dikujt e duket e tepërt, qoftë brenda sallës, qoftë në hyrje të sallës së kuvendit, se ato kanë lindur në seancën e kaluar, kanë qenë skenar i përgatitur, nuk lënë fare dyshim. Dhe tek ky konkludim kam arritur duke analizuar ngjarjet e sidomos pas leximit të procesit verbalit. Në një nga fjalimet e shumta të tij, kryetari thotë: "Kam qenë i burgosur, nuk e di me çka e ka lidhur këtë konstatim, për të na treguar se ka qenë i burgosur politik dhe të kemi konsiderat, apo i burgosur për krime, për të na friksuar, nga se spjegon këto, nuk e di se çfarë ka pas në mendim." Dikush tjetër, ndoshta i frymzuar nga ky konstatim, në dalje të sallës sulmon asambleisën e vetëvendosjes pa kur farë arsye, apo me qëllim të friksimit. Në anën tjetër, duke dalur prej sallës, shefi i personelit Hysen Ymeri mua më drejtohet me fjalët: "Unë jam ai që mirëm me punësime dhe nëse ka diçka për të thënë, shko thuaj në prokurori e këtu mos fol." Thom të drejtën, unë mendova shumë se si dhe vëpraj, të dëgjoj urdhat e shefit të shefave apo të përcjell shqetësimet, ankesat apo edhe kërkesat e atyre të cilët më kanë besuar që të jem zëri tyre në kuvend. Se vërtet ka pasur punësime me lloj-lloj format e ligjore, s'ka kur farë dyshimi. Për të qenë më konkret, po e ceku një rast që s'është cekur deri tash. Një rast eklatant, ku kanë tentuar të ndryshojnë pikët e kandidatit pas intervistës.
pas një konsultimi edhe me shefat e grupeve, edhe në kryetarin, u dakordum që seanca të vazhdoj pa pjesëmarrjen e njerëzve që nuk janë antarë të kuvendit, vetëm ata që kanë pika të rendit ditës, mund të jenë pjesë e seancës kuvendit, ndërsa ata që nuk kanë rend ditës, nuk kanë pjesë e seancës, ata duhet na lerojnë prej seancës, që të vazhdoj punimet. Ata që nuk janë, po, dhe nërë u dakordon që ata që nuk janë pjesë e seancës, që nuk kanë pikat rendit ditës, më në aliru, seancët do të vazhdoj me antartë kovendit dhe me drejtora që kanë pikat rendit ditës. Kam ditë. Vazhdoj me pjesën e seancës, pyetje përgjigje, dy pyetje. Pyetja e tretë nuk jemi proces verbal. Dy pyetje i marrin përgjigjet prej atyre që kërkojnë. Urdhno, zot Jakov. Unë e deshta me u prëndësu për takimin që e patëm, se unë nuk u pajtohë me qëto, po u pajtut jo. Unë nuk mendoj që për shkak dikuj duhet të bojër pasuja të socialisht shtetarë për kuvendin komunal të Vitisë. Nuk mendoj që për shkak të dikuj që vjen e prish atmosferën këtu, edhe fyjë në shonë, të privohet nga kjo e drejtë që e lejën ligje edhe ajë që s'bën gjonat të tila. Këto unë me këto nuk u pajtu, po mos ju pajtu të fejtë, në të me vota me i farfurë, me mundi me vazhdu, po kjo nuk qënë kërkon. Kjo nuk qënë kërkon, kur nuk mirësh me njërin që duhet, me personin që duhet me umurë. Paj, por në përimen, për më do këtë është një person këgja kredibel për dikan, edhe tash nuk mundet me umër kërkosh me to. Ky farë ka padaj laki i dikuj, me i kushtu edhe dikuj tjetër nuk është e drejtë. Edhe këto mendoj që në si insionin më i nëllët, në komunë e vitisë që është komunë e komunë e vitisë, nuk u zemë në buë këtë farë hopi kështu. Pa ne do të jemi ata që miremi, përimen me punë që në atakujnë. E ju tash për fojnë e dikuj të privuaj qdo kosh, qdo qytetar që ja garantën ligjë me konë pjesë që të ujtë. Faleminderit. Edhe nuk malohë e fjallë me Kubek, edhe ti kryesus, që në duftë të pronësumi së cili, jo të ledzesh një të klarot që nuk më përfshin kemë, së më në dhe ati, thashtë të më me këtë sanë nuk pajtu. Faleminderit. Pyetje për gjelë, Ramadan, nuk ka diskutime tjera. Dy pyetje, më ndiva. Dikusko. Unë e procedinë, ne gjithësore në i hopkohën, unë e kësini muar dhe më kujdesë mos me përdojrë gjungë jo parlamentare. Shemë dhe, kur gjithë kësë atharën libe, s'ka thonë, nëjse jeni shkon prokurori, këne shkon shakolive për atë, në kanë në lukë. Përëndet, Ramadan, pyetje përgjigje, nuk kemë proces verbal kjo. U këndesë muar dhe mos me përdojrë gjungë jo parlamentare në kuvend. Pyetje përgjigje është rendi ditës. Urdhënoni kur shko pyetje përgjigje. Urdhëno mosli. Dy pyetje. Faleminderit kryesues. Për shëndetje për ju, për nënkryetarin, drejtor të drejtorive, ju kolegë, shilltar, media, të praneshëm në këtë sal gjithë, përfaqësues i OSB-s, zotëri Ifan Ukshini, dhe gjithë ju qëtëtarë këmunë së vitisë. Me qenë se ishte raporti i drejtoreshës së arsimit, me të selën shfryzoj rastin të juroj pozitën e marit së drejtoreshës dhe përgjësis që i takon një dikasteri atës veçantë, si që është një dikasteri arsimit, doshta një pyetje aty të drejtoreshë arsimit. Drejtoreshë, e di se jenë fillim mandatit, por nëse është e mundur, këm pas folë edhe maherat në këtë salë për nëzënsit me nevojat veçanta. Dhe është rasti konkretisht për shkollën e fshatit Tërpez, aty kur këm pas në vitin e kaluhum, e këm drejtu këtë qështje, dhe është marrë njerë masa aty. Aty është angazhu një mësimdhënës asistent, dhe kështu në raportin e ju, informatin e ju e këtë cek, 5 që janë angazhu, por tash një së fund me aty ndërprej.
është ndërprej puna ati mësimdhënës asistent. Arsyet e ndërprerjes ju duheni t'i gjeni, duheni diskutoni dhe kërkoj që kjo çështje të zgjidhet sa më shpejt e mundshme sepse fëmia të cilën ai e ka trajtuar është një ndër rastet më emergjente në komunën e Vitinjës si nxënës i shkollës. Kjo e ka vlerësuar ekipa, vlerësuesi që e ka bënë në DK. Prandaj kërkoj që ato të mirën masa urgjente. Pyetja e parë, faleminderit. Dhe pyetjen e dytë kam për drejtorin e kulturës, zotrin Valmir Sahiti. Drejtor, e kemi po thirrjen për mbështetjen e OJQ-ve me 13 shkurt të këtij viti. E dim që keni kriju një komision për vlerësimin e OJQ-ve në punën vitin e kaluar, domethënë për vitin 2022. Po du më ndërlidh, a ka një raport punës tyne që kanë bënë, domethënë se cilat janë financu, se çka ka qenë pozitive e tyre, a janë marrë mosa, domethënë a i ka kryer shërbimet për çka i kanë marrë financat, domethënë ose a ka ndonjë mos ndëshkuese rreth tyre. Dhe kodrët soj, me qënëse jemë të OJQ-t, unë edhe si kërkes për bëj përkrojnë OJQ-t, a keni para po që të përkrojnë edhe OJQ-t si që janë shoqatat e dalën nga lufta, sepse ne e dim që dhe ato janë shoqata, OJQ-t. Në më thonë, jo ti kujtojmë shoqatat e dalën nga lufta ose veterant, invalet, gjitha ta, ti kujtojmë vetëm në ditë feste kur po kemi, por mundësisht, a është e mundur kjo mu bo një gjë e tillë, sepse kemi po modele, me qenë se kemi morë shpesh modele, jemi bazuja modelet komunave të tjera, e po një veprem shumë i qëllum i komunës ofër që kemi të Gjilanit, rrëth përkrojës e këtynë organizatave. Këto po ta si kërkes, faleminderit. Faleminderit, Musli, Ilir. Shëndetje kërësus, nënkretar, drejtore e shurime pozita. Në lidhën e KPF-së, këmë bo një pyetje për shefin e grupit vetëvendosjes, këmë pritë sot që përne je përgjigjen, e para edhe dyta, nënkretar, kemi begje shumë probleme me kanalizim për zhëran, edhe kryesoria që është për besojna, dhe më thonë që janë të letha 2-3 fabrika, dhe më thonë edhe që po nxjihet kanalizimi, është mirë me intervenu, se po kanë shumë problem, shtëpit ato që po kanë bili me podruma, po kanë njerë zakonisht shumë probleme. Kaq. Faleminderit, zëtë e lirë, urna zëtë Reshat. Përshëndetje kryesus, përshëndetje bordi drejtorve, kolege dhe kolegë, drejtoreshës arsimit mirë se ardhje, pikrisht për te kam një pytje, a ekziston mundësia që në zanësit e shkollave fillore, është pytje klasë të ullëta prej klasës parë, dirë në klasën e 4, ty ju sigurohet nga një dollap, ose nga një sirtar në shkollë, se me të vërtit bartja të gjithë, e asaj qante, ku e te i kalon peshën trupore të fëmis, e kur jashtojmë edhe librave, edhe një gjysë litre ujë, se në shkolla s'ka ujë të pishëm, është pak e tepërt. A ekziston mundësia të sigurohet për se cilin nxënës nga një dollap? Pyetja për ju, një tjetër kërkesë kam, a ka mundësi që të, ku është kryqëzimi të shkolla teknike, jo në zënë lau, që kryqëzon rrugët Begunc, Binç me rrugën prej Ramnishtës për viti, të bat një rreth rotullim, se më të vërtet është një rrugë mjaft e rrezikshme ku shpejtësia e automjeteve është kogjoje e madhe aty, ka frekventim të nxënësave, a ka mundësi që aty ta bëjmë një rreth rrotullim. Faleminderit. Faleminderit, zotë Reshat. Zotë Aleka, fjalën të Nazrafitit, Anatolën. Faleminderit, kryesues. Drejtoresh urime, shëndet e suksese. Pikrisht pyetja parë është për ju, në informatën që na prezentove, të falenderoj, është e detajume, jenë përfshira të gjitha ato që duhet mi prezentu para një organi si që është kuvendi. Pyetja ime ka të bëj numri i nxënësve, viti shkollor 2021-2022 edhe viti shkollor 2023-2022-2023, so kemi zvoglim të numrit të nxënësave, se kjo është puna për cilë, është një dukuri shqetësuese, dhe po kemi probleme të pakapërcyeshme në sistemimin e punëtorëve të arsimit. Pyetjen e dytë e kam për drejtorinë e shëndetësisë,
AMF-ja në Goshic, ku kam rri dinamika kur është e parapome që të funksionalizohet dhe të në shërbim të aty në banorve. Faleminderit. Faleminderit, zoti Aliz Rafet e Urna. Faleminderit. I nderuar kryetari kuvendit, nën kryetar, bordi drejtarve, këshilltar komunal, shumë të respektuar media, zyre e OSB-s. Sot nga kuvendi komunal i Vitis, dua të shpresh qëtësimin tim në lidhje me eksperimentet që po bëhen me shkollën filore Halela Lidema në Pozhëran. Para disa javësh jemi njoftu për pezullimin e tenderit për këtë shkollë që po e bën situatën edhe më të vështirë dhe u andar shpresën nxënësve të kësaj shkolle po ashtu edhe banorve të Pozhëranit. Meqense drejtoresha e arsimit e ka marrë para pak ditësh detyrën e saj, dua ta kërsej pak nga kjo temë. Andaj i nderuar nën kryetar, ju drejtohem juve për të kërkuar informacione se a jeni të njoftuar nga ministrit përkatëse se ku ka mbetur çështja e shkollës e Pozhëranit dhe cilat kanë qenë hapat e juaj reaguat ndaj këtyre veprime aspak institucionale dhe jo ligjore të qeverisjes qendrore. Faleminderit. Faleminderit shumë. Urna të Alan të analirë të unë. Të ndëruar asamblesë, i ndëruar i kryesues, i ndëruar nën kryetar. Unë i kam dy pyetje, po e kam një pyetje pak më të rëndësishme për drejtorin e inspekcionit, zotëri. Për shoqin e viti, e kom përmend, thonë të atia, na jena në kovend, na do të pak këtu mi diskutu do sene shumë të rëndësishme për qytetin, për vendin. Na, për shumë që vitia po lullëzën për ndërtimeve, është mirë që ndërtohet, njëzit kanë fuqi për me ndërtu dhe me zbukuru këtë vend, po shto ndërtimet që jënë të bon gjitha paleje, a jënë drejtori inspekcionit, a është të shkun vendin e gjarjes, të kontribuën të se po ku ata t'i plëcojnë kriteret për ndërtim. Une sot mora një informacion që prej Ministrijes Mjedisit dhe Planifikimit Absindor dhe Infrastrukturës të ka orë një vendim që inspektorat nuk jënë të shku dhe mjë bo presion të në ndërtuzve. Unë nuk jëmë kundër ndërtuzve, po jëmë që të respektohet ligji, të i plecojnë kriteret në ndërtimit. Pytjen e dytë e kam një propozim. Kam një propozim për bashkësien islame. Unë e shëtë që bashkësia islame e ka bon një kërkjes, e ka bon me shkrim, që të rritët shpenzimet e vorimit. Nga 120 në 150, është 25%. Ata e këshim bo një kërkjes të arsyshme, është shumë arsyshme se kemi një ngritje të shmime, një inflacion, atë sa ka qenë inflacioni, atë që kam bo dhe kërkjesën, zëtë një nënkryetar, për t'ja rritë shpenzimet e vorimit. Unë mendoj që kja duhet t'i plëcuat atyre, se jënë rritë shumë shpenzimet nga 120, t'ju bohet 150 si pas kërkjesët e tyre. E ka më njënë që fse banë... Zvanë. Faleminderit. Faleminderit shumë, të Hollandë. Sa përket kësa kërkesi që e bone, kemë post të drejtuar kuvendit komunal një kërkes prej bashkësisë islame për ngritin e qmimeve të pagesave nga komuna për shërbimet varimit. One kërkesën që e kënë post prej bashkësisë islame, dhe më dhe në këmë dërgu të drejtëria për financa, dhe për drejtërisë financa dhe më dhe kam një shërtua, kam mësi bugjetore dhe me pru dhe më dhe nuk e kam një përgjigje. Për ta, momente që e ka një përgjigje, do t'gjene e vendim kuvendit dhe do t'miratuat, dhe mund që si procedur që e këmë pas kërkesën e këmë orientu në drejtërit financave aty veç edhe ku duhet. Lirë dorëna, urdo. Faleminderit shumë, kryesues, përshëndetje për të gjithë të pranishmit, nën kryetarin, përshëndetje edhe për drejtërit përkatëse, drejtërishë së ri i uroj punë të mbarë, shëndet dhe një gosish suksese. Kam një pyetje për juve drejtoresh, me që të është hera pare dhe patën edhe disa pyetje këshilltarët para plak, po pesoj që ndoshtë edhe nën kryetari, mundet me ofru përgjigje. Nga banorët e fshatit Drobesh edhe nga këshilli i fshatit, ne kemi pa që kanë filluar të bën disa punime tek qerdhja e ri në fshatin Drobesh. Po na intereson të adim se sa ka me zgjat dinamika e këtyre punimeve të kësaj qerdhe, kur pritet të finalizohet. Dhe mbi të gjitha sa do tjetë numri i nxënësve të cilët do të pranohen në këtë qirdhe. Dërsa, çështja tjetër që dua ta diskutoj është për tregun e gjelbërt në komunën e Vitis. Ne e dim që investime të pak ta kemi vazhdimisht në këtë treg, ose mund të themi nuk ka pasur as pak,
trektorët kanë kërkesa për baza elementare, ka mungesë tujit, ka mungesë tualeteve, çështja infrastrukturore është me dopta ndër gjitha tregjet që rrethojnë këtu në komunat fëqinje. Prandaj po më intereson me ditë, a keni vendosur, a keni bën ndonjë plan ndoshta me ndryshu lokacionin e tregut, çështu pas kësaj mungesë të investimeve apo si qëndron puna. Edhe tjetra të diskutimi komitetit, që e kemi bo, të çështja e lirit, pasi që kam qenë unë përfaqësuese kësaj rrëdhe e komitetit, atër kolegut këshiltar, veç du mi adhon një këshil, pikë së pari, kjo qasja autoritare, nuk po më do këtë që është fare juaja, nderum, po më gjonë pak me dika tjetër, edhe çështja tjetër përgjigjen unë e kam dhënë në Komitetin për Politikë dhe Financa. Nëse dëshiron me pasën një takim ose një mesazh ose një përgjigje prej dy përfaqësuesve që punojnë edhe veprojnë komunën e Vitijës, mundet me i taku kurdo që dëm, sidomos deputeti Amilinda Atishukaj Sadiku ka diskutim me qytetarët një herë brenda javës, mundet me taku në atë pjesë. Edhe së fundmi, personin fjallë ka kërku përgjigje me pas për një projekt që ka pas me u përfundu në vitin 2017, ndërsa nga një parti e cilja ka në pushtet në vitin 2019. Faleminderit, Lirdon. Lindita, urna, fjallë është për ju, të në gjatë. Faleminderit, Kryesus. Përshëndetje, Kryesus, nën kryetar, drejtar, këshiltar, komunal dhe gjithë të praneshmet. Urime e drejtoreshës. Pyetja ime është për ujësiellsin, falë, deri kur do të na përcjell kjo gjendje, pasi që jemi në të kyçur, por nuk ka ujë në ujësiellës. Ku përfshihen këto fshatra, Trsteneks, Sodovina, Qerkezve, Satinë e Poshtme dhe Satinë e Afërme. Tani jemi në kohën dimrore e çka pritet në kohën e verës. Pyetja tjetër është për ndriçimin publik i cili ka mbetur në gjysmë që disa vite. Të vazhdohet nga shkolla fillore në Satin të Poshtme deri në drejtim të Pozhoronit, e cila rrugë është shumë e frekuentuar, e pse jo edhe në rrugët e lagjeve. Faleminderit. Faleminderit shumë Lindita, urdhno zotën e gjatë fjalë është për ju. Përshëndetje Kryesus, përshëndetje nën kryetar, përshëndetje bordi drejtorë, gjithë të pranishmit në sall. Unë kam një pyetje rreth kanalizimit dhe ndriçimit publik për drejtorin e shërbimeve publike. Në fshatin Trestenik, drejtor, ka një kohë gati 2 mujore që kemi problem me kanalizim. Kanalizimi është bllokuar dhe po kundërmon herë të pakëndshme. Cilat veprime i keni marrë ose do t'i merrni në të ardhmen për eliminimin e këtyre të meta? Dhe në kadër të kësaj për përfshi edhe një banor të fshatit, diku 3-4 lagja, pa dhe seancën e kaluar e kam bërë pyetje për një trafo. E di që nuk është në kompetencë të kuvendit, mirë, po çka mund bëjmë në këtë drejtim. Pyetja e dytë është për drejtorin e financave. Drejtor, në paraqitjen e pasqyrave financiare për vitin 2022, ndikon investimet kapitale keni parapas se janë shpenzuar 98.52%. Kadër të kësaj, të investimet kapitale keni edhe vendimet gjyqësore që keni inkorporuar në kadër të kësaj. Ndikon është vlera 83.158 euro e 95 cent. Këtu, drejtori po të bëj pyetje si është të mundë të regjistruen në zyrtari për pasuri. A i regjistruen si shpenzime, apo i regjistruen si investime kapitali? Faleminderit. Gjatë urna, Melinda. Faleminderit shumë kryesus, i ndërum në kryetar, nivel ekzekutiv, të ndërum këshiltar, të ndërum qytetar, media dhe përfaqësues të tjerë. Duke marrë për arsye që në seancën e muajit që kemi pas, e kemi pas pikën mjaft me rëndësi pasqyrat financiare për vitin 2022, kemi pa që edhe gjatë ati viti, vitia, dhe me thonë, ka pas një qeverisje në shpërputhjen e raport me primtimet e dhëna, edhe me kërçpërdorim të paras publike dhe munges të menagjimit efikas të institucioneve komunale. Për shkak të neglijencës dhe planifikimit të keq e keq menagjimit, investimet që bënë komunën në Vitis në lokalitetet të caktuara janë të kualitetit më të dopt dhe pak kur një farë standart. I kështu që unë këtu du mund dojlë të fshati dobel dhe, ku në nëntor të vitit 2022, dhe më thanë, është realizu investimi që është bërë fusha e sportit dhe rëthoja, dhe këtu para vetës kam gjendjen, e cila është momentale, dhe më thanë, i kemi 3 muaj tash,
Pyetja ime është për nënkryetoren, a mbikëqyrën këto investime që bëhen, edhe si mbikëqyrën. Po du me kursy drejtoreshën për arsim, pasi që u bën shumë pyetje me lidhur me të, andaj pyetjet e mia ja adresoj me shkrim. Po du me undërlidhje në çështje mjaft më rëndësie banorëve të fshatit Lubisht, ku është çështja e ujësjellësit, ka qenë premtim dhe kërkesë pandalshme e banorëve të fshatit. Pyetja ime është se a parashihet të realizohet ky projekt i ujësjellësit dhe kur parashihet të fillojë? Dhe pyetja ime e fundit ka të bëjë me dy pyetje, domethënë për investimet atje në Dobëldë edhe për ujësjellësin në Lubisht. Mjafton, faleminderit shumë. Urdhnosit, fjala është për ju. Faleminderit kryesues, përshëndetje të pranishëm. Gjithashtu edhe unë drejtoreshës reju i uroj shëndet dhe suksese, edhe unë kam një kërkes të qytetarëve të komunës sonë, vitia ka nevoj për një shkollë të muzikës, është kërkes që kam grit edhe me herët, kam kërku që modalitetit kërkohet i njët me Kamenicën, sepse Kamenica e ka fitu këtë drejt në kodër të shkollës muzikës Gjilanit, kërkoj që i njët i modalitet të veprohet edhe tek ne, sepse mjatë herë hasmi në kërkesat të qytetarve, ku fëmijët cilët kanë talent të arteve të muzikës detyrohen të shpenzojnë kohë dhe parati dërgojnë në për komunat tjera. Besoj që ja vlen me shty, edhe duhet me shty pa tjetër. E dyta bek, thohet, dy pytje, po komunal të ashtë që i kemi ka 5. Mirë, po nëse jam pytje të shkur të ashtë mirë, me dhonë hapsirë se mujna me folë për një pytje, me marë 5 minuta, me argju. Mirë, po unë mendoj që, sidomos kur janë sakta ata të arsyeshme, para folësi im, bashkëvendosi im Aliu, e bani një pyetje rreth, do me thonë, dinamizmi të ambulantës Goshice, kisha të njëjtën pyetje. Mirë, po, pos kësaj, pasi që është një projekt që është fitu nga një organizat i Kuvajtit, rreth 100 euro, unë kisha kërku që aty të regulohet edhe oborri, spohu 5 euro të jipën nga komuna dhe oborri i ambulantës që tjetë një ambienti për shtachim për, do me thonë, ata që vinë aty me morë shërbime. Faleminderit, se... Na, në mësukot, mësukot, bek. Bek, mësukot, o bek. Vazhdojna me... Bekim. Tjera pyte, urno, zëtë Jakov. Urno, zëtë Jakov. Pa, pa, dhe më tash. Më si s'po kopim me ata që duhet, në po do të në i bojt pasojat prapë, pasi shtetarë. Po në regull, po në e anisa me fulle bek, po është ma mërë e fjallës, di, po se bone me qëllojnë, po këtë kuptum. E kam një pyetje për... Bek, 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 jo e vishpak, vishpak. Orno, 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 zote Jakob. Kryesus, po kryesus, mëzbomi më kufizu shumë, kishe bevojna nomin, po t'jemi reali dhe t'jemi neutral, formi të aman, qysh meriton kuvend dhe qysh meriton qytetarën. Së t'janë zime vunin që taj kishe për ndërprejmi gjithka. Se do, une, është gëmë. Deri sot, asë një kufizim kur, nësë një sanë se këni posë, këtë pyjtë, shë e këni bon, shë e këni dashtë, shë e këni dashtë të ba. Sot, do më dhonë, për respektojna, se cilë e respektojme dy pyjtje, për respektojna sot, do më dhonë, prapë kene më dhonë apsirë, mirë po dhe më dhonë sot perspektojnë e përshkak që i kene me pajnësë. Urna, zëtë Jakob, fjallë është për ju. Urna, zëtë Jakob. I kam dy pytje, po njënën, po e hi e ko, po dhe me respektu, edhe njënën kam hitë. E boni edhe kolegu Rëshat Azizi, e kam të njëtë në kërkje se edhone për një rreth rëtullim të rruga Begun Sranish, lokacioni shkulla e mesme Janus Zenjulovo. Është shumë e nevajshme se aty ka edhe frekuentim të njerëz, edhe i farë udhkry që jenë tri rrugë që ndohën, ka edhe qarkullim të fmive, të nëzonsve, të njerëzve, kështu që i shkon shumë mirë me posë parasysh që ta, që me kryqet rrëth rrëtullim ose me i në procedura në komunë. Falemderit, është edhe kërkes që muë e mu ka vue dhe shoti për që ato edhe u konsultua pak me Tomilin. Falemderit. Falemderit, dhe Jakob. Dikush tjetër a ka dhe një pytje? Por në, vasi, falë, të kërkoj folje, vasi. Kom problem, për ato se unë jam njeri demokrat, nuk kom problem. E di, vë falë. Ju përshëndes juve kryesus nën kryetarit edhe grupi drejtorve dhe këshiltarve, kolegëve të me.
Unë i kam tri pytje, po njënën qose veç të baj pytje. Qose moj që kom mojten në lidhën e grupit të shërbimeve publike, ban, qose s'ban, nuk ka probleme me dy pytje. Po kjo më rëndësish me sekreta. Për respektojnë a ke, që u kry. Pane qatë pytje. Te grupi që kira mojtë në lidhën, nivel të komunës bërlëk ka sa dush. S'kem shë a diskutujmë për bërlëk, se janë të qitën, sa janë të mojtë. Që kjo është pytja jeme, ne kemi lënë një ditë me marrë makinën edhe me dalë në teren, me këshyrë. E dyta është për drejtoreshën, mas pari urime i qoftë, edhe unë për shkollë për zhëranit kisha thonë kështu. Që ose ka mundësi, është ligji, është krejtë senët, unë kisha propozu me dalë protest 15 minutat për rëndit. Edhe me thonë se ku janë, se mjetë e ka në Kosovë, nuk kam jetën pa mjetë e Kosova. Atër, dalëmi në protest 15 minuta. E vazhdojmë, tjetërën ditë e vazhdojmë 30, tjetërën ditë. Dhe gjatë tali, nuk është, nuk kem të bëhaj gare. Edhe kështu, unë e kam ma shumë s'kam pytje. Vetëm bost ligji. Falem dhe, besoj që ajo është në procedurë, që është e shkollës, e pritme të nderimin edhe... U krysë, jam të... Pa. Dëmonë, Jakupi, ju përgjesh pytjes i Lirit, pa. I lërë për marë obligem që më rëna 2-3 ditem të akthuj një përgjigje, se kam sakto, po për të thamë publikesht, ty personalisht, nëse mos janë shtë urgjente, po flasë, po ato janë procedura, po flasë, kam e u interesu, me marë një përgjigje dhe në talon e 2-3 ditem. Faleminderit. Faleminderit shumë. I lërë, ka kërkunirë agen pytjes ki. Ok, e falenderoj shifin e grupi, do më thonë, kur do në më bë një refer, shumë fer, do më thonë, e këthe përgjigjen. Autoritare, vishë kësha lutë lirëdurën, mëse deformohë, mëse këtë që ndërpreto kërkesën që e këmë bo në ledhje në KPFS. Këmë kërku, do më thonë, prej dy deputetve, vishë më nga ka të regu, dhere ku ka shku puna shkullës, kaq, mëse deformohë, kaq po ta. Autoritare nuk jam, e dinë kjo shumë mirë, kush është autoritare dhe kuna ju ka ndalu kandidimin. Falem derit, falem derit, i lirë. Leke kry... Shefi grupit. Pyjtje nuk i? Jo pyjtje, veç një sëqarim një më të e kërku. Se këta në komitete kanë diskutu. A bon edhe ndjeve me na informu qëka është ajo pyjtje dhe qëka është ajo përgjeqje. Se na s'pedi. Ja, ka lip një informat ku kam rri procesi i shkollës. Mirë dhe mirë me na informu se na s'pedi, na s'qemi konë komitet. Fandet. Si ku vend. Pa, fandet. Mësësht, mësë ma... Jo, nuk e ki, nuk e ki, fjallin, thashe ka kërku një informat prej grupit VV-s për ku ka hisë procesi i shkollës. Pa, e ka lip një informat, dhe më nuk e ka lip, nuk e ka lip informat për kovend, për ka lip informat personale, me aqu që e vinë për kovend. Falënderit shumë për pyetje, falënderit shumë për kontributin që këni dhonë. Te urnë... Falënderit urdhënor nën kryetar, fjala është për ju. Falënderit kryesues, falënderit prej gjithë këshilltarëve, përshëndetje për zyrën ose bës që paska bashkangjit kuvendit. Do të bëj përpjekje, pyetjet i kam shënuar të gjithëve, si zakonisht. Megjithatë edhe në përgjigje, fillimisht ju më jam marrë kompetencat, por me kursye dhe me i dëshiruar ashtu që është i dëshiruar të ju, drejtoreshës së arsimit, pasi që është për herë të parë prezencë, do të bëj përpjekje për ato pyetje të cilët i keni shtruar në adresë saj të përgjigjemon, për shkak se janë probleme dhe janë kërkesa të cilët përqillen vazhdimisht dhe me siguri deri sot njihet edhe kjo me problematikën më detajisht që kërkon ku. Po fillojmë prej të parës, në zonës me nevujat veçanta në tërpes, po interuar, me gjitha të ne kemë bo përpjekje edhe në formë jashtë konkursit që ka qenë me Karitas e punëtorja ndimëse të cilët i ka ofru ndimë profesionale ati në zonësit në tërpes, me gjitha të gjatë punë e saj ajo të rjekë prej nuk ka deshtë në atë formë me punu dhe besoj se shpeti drejtoresha do të ahullumëton mundësin dhe në kodrët personelit të cilët e kim të ofrojnë ndime dhe ati në zonësit se jenë të përkushtum të gjithë ata të cilët ka nevojnë kodrët komunës vitis të ju dolim ndime
të aspektit profesional. Vazhdonë thirrja e dytë, nuk e kam ndërmend më amur drejtorit kulturës, po janë rrjedh besoj që tha thirrën që e ke bo për OJQ-t veçanti, më dok më thoa mus për, për OJQ-t të cilët kanë dalë nga luftë. Po e thëm këtë pjesë, po e plëtsoj se dhe drejturin e kem që një vjetë unë e punoj me ta që 7-8 vite dhe i kam tregu se ta shetutje prej rastit regulorës që ka ardhë, që ka hinë kuqi, që është regulore e nivellet qëndror dhe që në obligon me zbatu, duhet me konkuru, nuk du me kritiku, por nuk kanë ta shtas një me konkuru. Kanë thonë jo. Bilim, bilim, e kam thirë dhe organizatën edhe ojë qënë që është të burgosnit politikë. Dhe i kena ndimu, në në formë tjetër, po i kena ndimu me vendime. Do të ishte shumë a mirë kja forma të cilët e kërkove ti dhe specifikon e di dhe Valmiri, vitin e kalu, me kam thirë në zyre, po ata nuk e deshirojnë ato. Dhe tash për shkak të respektit dhe ko e përfatsojnë dhe ne kem deshte, nuk kem dasht me i prunë në situatat palakmushme, por me gjithë një formë tjetër të ndimesë. I lirë besoj se Basria do ta merë drejtori shërbimeve publike shumë me seriozitet që është në kanalizimeve në veçanti të cilët e shtroj që njën të kyqen a fabrikat që pa mundëson funksionalitetin e kanalizimit të ekonomime familjare. Më do kënë këtë formë dhe besoj se të në poshëran e kemë pak ma letë përshkak se kemë edhe ujësilësin dhe kemë edhe kompanin e cila mirët me se jeni taksa pagusë. E kemë pak ma letë. Por me gjithate, drejtore evidentuë dhe duhet me shiqu, ndashtë i zbashku e thirëmi dhe kemurin edhe shiqojmë këtë qështje. Resh, unë besoj se këte të cilët e shtruve ti, është brengë ka hershme edhe e prindve, për nëzënëse të cilët në veçanti cikli tullë, por me gjithate, ndoshta sigurimi sirtarve nuk do të ishte problem prej aspektit kabinetit kryetorit Haliti. Por na i pa mundësën se ende nuk kemë gjdo klasë me pasë, gjdo paralili me pasë klasën e vetë. A u këtonë se në shumë të në rasëve i kemë në zonë sa dhe paradite dhe mazdite dhe ta pa mundësën funksionalitetin asaj. Kjo ndoshta menitarë në momentin disa shkolla jenë nafër përshka kënumrit trombin në zonësve, të cilët gjdo paralele ka dhe klasën e vetë dhe mësusja e mbyllë në fund të atje apo mësusi apo kujtjestori klasës dhe atëhere do të ishte plotësisht e arsyshme në veçanti për në zonës prej klasës sport dhe pasë. Por me gjithat e une kam shenu si kërkisa du të ashtiqoj mundësi. Por unë konsideroj se momentin kër i him këti projekti du të i him si tansi. Në rrasë vlinë du të me vlinë për krejt shkullat dhe në klasën e pasë. Në tash momentalisht nuk e kemë atë potencial, atë infrastrukturë të objekteve shkollore që mujmë e bo. Dë e paracit të kryzimin edhe rrëth rëtullimit, mesoj di kemë probleme këtu edhe të aspektit kompetenca. Përshkak se ju në rrasët tiri ishë bëllu me dinë, me shumë mundi e kena kalu rrugën për letnicë dhe për stubull që e menagjan në aspekti ministror. Edhe të aspektit mirë mbajtjes, momentin kërë e menagjan aja, duhet edhe, dhe më thonë, një kërkesi t'ilë ndoshta mund me buru nga qytetarët e komunës vitis, por kompetencë është aja të cilët e vendus me ekspertë vetë, a ko hapsirë të mjatë ushme dhe a do tjetë funksionole e qështë. Se e ko të rëthmonin su kur rruga Ferizaj Gjilak. Ali, se onë se në arshme të takeshë sa do tjetë i sakt numri prej 2021-2022, se kjo kështë e informatën dhe më thonë për fillimin e vitit 2022-2023. Por me gjitha të onë besoj se onë statistikat aty dhe nëse onë se në arshme, murë me dhe numrin edhe kalkulojnë me këto e shqyqojnë cilë është. E di që i ramje ka sa do tjetaj, kam qef me qeni sakt. Dhe drejturisha besoj e shënërnë. Dhe të nolla pak ma tepër të shkulla e Pozhëranit, përshkak se një prej akterve të cilët jem të bo përpjekje shumë,
po së njëm të e gjithë formulën, ndoshta edhe është paditurie imja, ndoshta është edhe pagjeturie imja, ndoshta kretë jëmë gjendje me i pranu veç, t'jene t'bindur këshiltar të kuvendit komunal, minimum, 50 thirrje i kom bo. Bilim komitet kam kërku edhe për i liridonë, sa e dibe na i qenë stjuvin atje që i bon, edhe që ma siguran një takim. As nuk jëmë të i shku me i akuzu, po jëmë të shku kryetari komunës e ka formu edhe grupër, që në kry delegacionit do t'je mon, do t'jet ish kryesus i kuvendit komunal për shka këtë pozitës që ka pos dhe që vjen nga i lokalitet dhe drejtoresha e DKS. Niko e kanë hapë telefonin, kam bisedu me asistenten e ministreshës aty, por me gjithë atë së nëmë ka caktu takim dhe i kom drejtu në sonëse në tjetër, ja vi që i kom drejtu edhe me e-mail, që kam kërku një takim dhe veç e kom shu tim do tjetë qështje shkollës pëzharonit. Po du me qenë shumë mi apru informacionin e plot, ku ka met dhe me një fjallë, bëllim kanë qenë edhe televizionet, kanë kërku një informacion, kur i kom thonë, jo, i kom thonë, kur dalë për ministrisë që bisedojnë, nuk jam i thartë tash me folë. Se e din kur përfundon, jo, në pa i morë zotimin e ty nëse kur përfundon, nuk du me folë, a u tonë se përshë, nuk më varët prej meja, dhe në varët prej, edhe që në varët dhe prej juve, po më varët prej onës ministrisë. Bilim, djej kam dhonë urdhën që me kërku edhe Ministrinë e Punëve të Mbrenshme. Takimin, se deri tash, lidhëm për fjole, kam kërku në Ministrinë e Arsimit. Djej kam dhonë shkrunit njëtë një mellë shkruja dhe Ministrit Gjelal Sviste. Konsideroj mendimi jamin takim të cilën kur do të bëhet nuk e di, por në takim unë personalisht do të kisha kërku në është prioritet mi dhonë edhe para autostradës. Mendimi jamin është. Ju me anashkalu kyqe në autostradë, por prioritet në rrëtë pari kisha dhonë shkullës pëshëronit para kyqes në rrasë është, po me gjitha të ato e në kodet veçantë adin, por në rrasë e pytëm do të kisha dhonë prioritet shkullës pëshëronit edhe para kyqes. Pa e eliminu në këte, gjithëherë mësë të keqë kuptuemi. Tembi ndërtimet e kemo drejtorin, kërkesa bashkësisë islame të alën të e dinë se momentin e aprovimit bugjetit deri në shtator duhet pritmi. Në shtator, momentin kër në vje bugjetit për aprovimit bugjetit për vitin 2024, atëherë mund të mormi si kërkes t'il, të shqyrtojmë dhe nërës e egzistojnë mundësit edhe të bojnë. Lirido nuk e di sa e kanë dinamiken, po e marrë me seriositet që me e siguru në nësonë që nashëm me të asilë rrëth qirdës në drobesh, sa do tjetë numri i fëmive, unë besoj së është herët me fonë, varsisht për kapacitetet dhe hapsirës që afronë aja. A është një zgjidhje e mirë, unë konsideroj po, së është edhe si paralogje e vitisë, edhe është edhe objekti shkollorë dhe nuk ka elemente që mund më në parasit të huliganizmit aty, po të amon është një frymë që duhet jetë edhe përqerdi. Këtu do të më kishe falë, se dija e këtë thonë tregu i gjelbër të tregu i kovshve, nuk e di. Te i gjelbër të e dhe që e menagjon në këpë, përja tash të cilët endes po mujmë me bojnë, jo në ato marveshët të cilët jemë bisedime si për, por aja po zgjotë. Sot do të zgjotë nuk e di, dhe sot do të në lejojnë me investu e di që e ka një gjendje tronë. Nuk do lëshona për qështjen që e thotë të deputetve, adipse ves një nësërë nuk du me më kundërshtu. Asë nuk du se ata e më deputet që më përfatsojnë edhe mua ti. Por, qështjen e avokaturës du të me lënë. Këtë qështjen, qështjen e avokaturës, ata jënë deputet me mbrojt interesin e qytetarëve të komunës Vitisë. Unë e poshë një ditë një prononcim deputetës atë, këna mendrejt gjykatën, ti kalëzë që 2 vjetë që s'ke bukur gjë për viti, jo të më dhimë, edhe për mua dhe për ty. Shkollën e pëzharonin të kom keqë, këna me bo këto, këna me bo, 2 vjetë shkunë s'ke na bukur gjë. Pajtjohemi me këto, shka këna me bo, i shola, i bojmë këtë mirat, unë një aftritorë.
amu këte duhet me, me pranuat, nuk më pëlqeja që është jadit. Se s'duhet me, avokati Kërkujës duhet më konë, po duhet në Prishtin një avokati Vitis. Prishtin, kur qëka është, nëse nuk e mendon se i avokati Vitis dhe me prun, me prun investimin Viti, ke gabura. Po më varsisht nga cili pozicion, desha salin, desh tin, desha gjithë. Ujqesin së latin e kena formu komisionin, besoj masofërmi do tjenë këto 5 lokalitetet të cilët e kena post takimin me përfasusi Dromarovës, është formu komisioni për pranim teknik, sa ty do të kjetë, do me thonë që kryetori ka garantu me i murë dhe edhe qështin financiore në rrasë kim defekte në për teren, se diso lokalitete kanë, që aja shkon është më rëndësi që është ja mangonit karol në njërë drastike, e ujtë për shkak të përdurimit me siguri që dalëshin analiza, që i ka ndole edhe aty në për e ka bo dhe drejturi shërbimi publik në veti, dhe unë besoj se në rrasë 5 lokalitetet që kanë me pas mas shpeti ujnë e pijes kini me pas ju. 5 lokalitetet dhe kja besoj se nuk zotë shumë. E kanë përmend çështën e kanalizimit ndriçimit publik, me siguri drejtoris do t'ju shpjegon se është dhe çështja një kontratët të cilët mos e di se sa i lejuat e tjere tjere. Të çështja trafës që përmenën e gjatë, gjithë herë unë kam bo shumë thirje, kam kërku plot, por në veçanti nuk du me më shef, kam kërku për në vitim me tekst veçant me prioritet në rrugën e Pozhërat. Me gjithë atë unë i kompani të edin private, kërkesën tonë e bon me prunë deri të drejtori shërbimin publiki që shkon përmes zyres kryetore dhe ne me procedu e procedojmë heç pa problem. Bire, si kërkes lokalitetit, bëllum ta kënë të registruar se me dëvërtet janë keqë për rrimë që kja pjesë. E në rrasë e kanë bo, atëherë obligimi i drejtorit me siguri edhe ka dërgu. Qështjen e 98% që të besoj se nuk kem nevoj më këthuj se ajo konë se onë cakallum, kanë përfundu pasyrat financiara dhe o mbyllë me ato që o mbyllë. Me gjitha të një qështje, e di që edhe në ministri, në ministrit përkotës edhe në komun, forma dhe mënyra tash, a kanë hinje dhe këtu, a kanë dole dhe këtu, jënë pasyrat financiare matë mirat në nivel të Kosovës. Vesh këto më pjaftën. Majlin dhe thashtë së pukëthemi në mrapa dhe të pasyrat pelon në qatë form, fusha në dobëlde, një vetë e di që duhet me pas garancion, dilem nuk ka, dhe unë me thekës dhe që janë do të atirë i zyre në prokurimit dhe në bikëshyrsin dhe do të shfaqi këtë brengën të cilën e ke shfaqi ti që është brengën dhe imja po të regojtë drejten se gjitha investimet, unë e thamë gjithëherë nuk janë investimet veç të pozitës, po janë otë të pozitës. Prandaj besoj se ka një vjetë garancionin dhe kanë mu me njanu. Du të apranojmë, që njëmë dëshmitar kaloj pi një pjeset ku banoj të fshatit fundit, pi gjilonit e dherën vitin, pi vjetë gjysa, për që si bojmë edhe me vetë dhe që si kemë do fmi problematike, na i thejnë ka pak po, janë dimojmë, por me gjithate një vjetë të garancionin besoj që kena me kry këtë qështë. Të qështja ujqilësit në Ljubisht nuk po të lidhe ma fatë, e kemë shumë me seriositet, shumë pengesa kemë, dilem nuk ka, pengesat të shumë ta kemë. Kur tonë pengesat shumë ta, në ratë parë, si pas gjitha gjosa, mos të thamë, por po i vjen era qësaj punë qashtu që njërështë marveshja të cilët ka qenë mes ministrisë. Po du me akuzu, nuk e ka pas kja ministri, ma herët e zhvillimit ekonomik, në dhe të cëduis, si pas gjitha qasa përmendimin të em do tjetë e dështume. Kjo i ka shkaktu problemet në vazhdimësi të ujqesit. Ne kemë shumë në për lokalitetet instalu me gjy pasen, po ujske.
dhe një problem të tillë, një problem të tillë, një marrëveshje të tillë kulinore në pushtet dhe panon vjet e kena gjetë. E kena shty, hajde, por me gjithatë, unë jam shumë skeptik se i përket asaj çështje. Bilim me kam thonë edhe me një takim të cilë dhe kena pas nivel në nënkryetorëve të komunave, jenë konë dy ekspertë nivellit ndërministror, kam thonë kjo çështje po mbjen habi, qysh nuk keni kërku një herë raport narrativ që ja këtë dhonë një punë kryusi 10 milion dhe si ka kry, nuk i kërku një raport narrativ me të regu në cilat venet ta ka kryu e sjenësin dhe qytetarë të finim. Ishte ato pyetjet e mija. Se një model kamenisës bon me si para, se ka funksionu në komunë tonë, jo shkolla e muzikës, po ka funksionu një ko paralelet e mjekësis, si paralelet gjilonet, prandaj një qështë e tilë duhet me besoj se kodër arsimur, besoj se vetia ta shko, po në rrasës kodër e mund edhe prej gjilonet do të ishte mira, e të mund. O borin zbesoj që e lëm se këto hapsirat i njekmi, në rrasë nuk është e parapome me AMF-n, muj me hy atyre me hapsirat gjelbërta, që o borin duhet me regulluat, në dilim s'ka. Basre se di ku na qënë protesta, jam i thtarë, unë i kam posin takim me drejtorishën e rej, kam lip gjitha shkresat të cilët ju ka drejtu, dheri tash drejtorisha ministrive të përkatëse, ish një numër që duhet me falë ndërru angazhimi i shkon maksimali saj, plët shkresa ishin që në shku, me gjitha te unë i kam lip, mi ka sjell, i kam po, dhe do t'i marra dit me veti, besoj se pa e pos një takim, ne me unjot, me problemin, ku është, dhe cilën o pengisa që i puna pengon me hecë kja punë matutje, besaj se s'kem nevoj për protest. Kur e shumë i këtë qështje, bëndu se para ministrisë kur dalë që aty këmëllon një konferansë qëpit. Nuk e kam atë të loshëm. Falënderit gjithë. Falënderit në ngretarë. Tash kemi edhe për drejtora, për në drejtoreshë. Përshëndetje për të gjithë, përshëndetje nënkryetari komunës, kryesuesi kuvendit, ju asambleista, bordi drejtorve, përshëndetje të veçantë për zyrën e sobes. Fillimisht faleminderit zotri Aliu për pyetjen. Faktikisht ndërtimet në ambullantën e Gushicës kanë shkuar ashtu siç ka qenë planifikuar, mirë po kanë mbetë edhe disa detaje të vogla që pritet shumë shpejt mu përfundua edhe ato. Ndërsa saj përka të borret, normalisht që na do t'ullime edhe do i shikojna mundësit bugjetore. Më konqo se jo këtë vetë atër pa tjetër që vitin tjetër kena me pas diçka në planifikën. Faleminderit. Faleminderit, drejtoresh. Urna, drejtore inspekcionit. Faleminderit, pashë. Përshëndetje për gjithë, përshëndetje për kryesusin, në kryetarin, bordin e drejtarve, asamblest, për fasusin ose bes dhe medjat. Gjasoj se onë që është tru pytje nga zëtri Taulan Tajiu, për qështje në ndërtimeve pale. Jam i obligu në pare mes që të informoj që ndërtime pale e ndohën në ndërtime pale dhe në bindërtime. Gjë që zakonisht pa mërë parasysin cëllat hasmi, kemi informacion, dalmi dhe inspektojmë. Nuk qëndron fakti, se, si që the inspektori ka DNI dhe nuk dhe elmi inspektu. Njërë absolute, gjdo herë që kemi informacion, që ka në dërtim paleja, po mbi në dërtim, ligjin oblikon me dalmi dhe dalmi. One personalisht, pas inspektorët e minë, nuk besoj që ka ndo një ras që din që o të ndodhë dhe kënë një aktivitet i ndërtimit paleja, po mbi në dërtimit, dhe nuk dalin dhe me kry inspektimin dhe dhe në konform në dispozita vligjore. Duhet të cekët fakti se kry inspektori i ministris, kry inspektori për ndërtim dhe inspektor të ndërtimit të ministris, bojnë vizitat të regullta dhe atë qashme, dhe mon në drejtorit të inspektorit konkretisht të inspektorit ndërtimit. Zakonisht japin sugjerime dhe të për plëtsimin e akteve, proces verbaleve, vendimeve dhe gjana tjera. Dëmonë edhe vitin e kalum,
edhe këtë vetë dhe thëtën kena pas vizit nga kryeinspektor të Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, dhe na japën sugjerime dhe thëtën që mi plëcu dhe thëtë disa detyra, disa veprime, disa gjana tjera. Sa herë që vinë dhe thëtën inspektor të Ministrisë, tek ne dhe thëtën e plëcojnë vakumën nëse kem dhe thëtën dhe një qështje tjetër. Nuk e di dhe thëtën informacionet ka i kise, zakonisht janë dokumenta konfidencial. A bënd të di sot në një inspektor, a ka dhe ndërheqje? Vesh ta kry, se nuk e kryta, abiden. Nuk e di ka, ke marrë të informacionet, se zakonisht dokumentat e nëjën konfidenciali. Edhe, ashtu dhe mundohemi më mbajt, nërsa qështja e inspektorit sëtë, une me inspektorin, emni nuk pjatëse, ki inspektorin e ri që ka orë në punë, unë jam taku me mëngjes, këmë diskutu me ta dhe jam konsultu. Nuk më tha që do t'jep dërheqje, po ndërku, nga zyra e burime njërzore dhe thëtën njëftun që i njëjti e ka paraqit dërheqjen, ne procedurat e rekrutimit dhe të burime të njërzore dhe do t'i shpallme për me marrë inspektorin e ri, inspektore që ka dhënë dërheqje i vëraj fat, ka qenë i mërsaorë në drejtori i teme, këmë përkrat dhe në gjdo formë, gjdo mënyrë dhe thëtë që aj me fillo punën, me kry detyrën, nuk i ka pëlqy më shumë, ma në ka qëshë. Fale. Inspektore, është asin dhe qiri, inspektor me profesion është arkitekt, edhe jam i bindur që aj si arkitekt dhe thëtën e ka gjithë ndë një punë dhe thëtë me pagë më të lartë edhe për këtë arsye dhe ka dhënë dërheqje. Për që është jetë tjera, zotë Rita Ullantë, o, diçka, nëse ki ndo një ras që has, ose ki djeni që ka ndërtim pale, je mirë se ordër dhe të gjatë gjithë kohës mu më informu. Zyrtarisht, me protokoll, me gjithë dhe lojë formë tjetër. Falemderit. Falemderit. Të kërinë të kërinë. Por në, drejtar. Falemderit, kryesus, bërdi drejtar, vetë ndërgun këshiltar të kuvendit komunalë, përfaqësues të SBE-s, media shkruara dhe elektronike, shumë të respektuar qytetarët Vitinjës. Më lejoni që t'i jap disa sqarime shtesë për shkak që nën kryetari dha disa sqarime rreth pyetjeve dhe shqetësimeve ngritura nga këshilltari komunal zotëri Moslien Nezire. I ndërua Moslie kom po dhon dorë buxhetore që mbon nga komuna e Gjilanit, po e mbon me një formë tjetër. Natyrisht ekziston vullneti juni për bashkët që shoqatat e dalë nga luftra të analizohen me prioritet dhe janë shoqata që na bashkojnë secilin prej nesh. Por, natyresh, komisioni vlerësues nuk mund të vlerësën dikë nëse nuk e ka një projekt për konkret në tavolinë. Pra ndaj, unë i inkurajar gjitha organizatat, jo qeveritarën në komunën e Vitinjës, që të aplikojnë në thirën publike të shpallur nga Drejtoria për Kulturën dhe Sport me projektet e tyre konkrete dhe komisioni vlerësues, i cili është një komision besoj profesional, ne për këtë arsye kemi shpallur edhe thirën për aplikim që këtë vit në kuadër të komisionit do të jetë edhe një përfaqësues i shoqërisë civile, si ekspert i jashtëm dhe një përfaqësues i organizatave jo qeveritare për të arritur transparencën dhe llogaridhënien edhe para qytetarëve të Vitinjës, por natyrisht edhe rreth organizatave jo qeveritare. Po ashtu një pyetje tjetër që drejtove rreth raportit të komisionit monitorues, Drejtoria për Kulturën dhe Sport me kohë ka themeluar komisionin e saj monitorues rreth projekteve të kaluara të organizatave jo qeveritare, duke u bazuar në rregulloren e përgjithshme të Ministrisë së Financave 04/2017. Ky komision e ka kryer punën e saj, raporti sot është gati dhe ju inkurajoj po ashtu që edhe ju si komitet për arsim kulturën dhe sport mund ta shihni atë raport, a i është publik dhe e falenderoj komisionin gjatë gjithë ku që ka qenë gjatë gjithë kuhës monitoru si gjitha projekteve, për natyrisht ku kjo komision do me thonë përveç logarithënjes gjatë gjithë kuhës ka dhenë edhe sesione informative, këshilla për organizatat jeve qeveritare, njërë që ato tjenë në mënyrë samër të regullta rreth raporteve të tyre, narrative dhe financiare. Faleminderit. Faleminderit, drejtar. Kur në drejtore shërbimi publike, zoti Pastrian. Faleminderit kryesus, përshëndetje nën kryetar, bërë të drejtove, ju asambles të jene këtu prezent dhe zyre tjera dhe mediat e shkruara dhe elektronik. Sigurisht do të nisëm për pyetjes si lirit, i të le bone për kanalizimin po zhëram, lirë shqecimin tonë unë do të apërcili në kompaninë Hidrë Marava, e të la përgjese për mimbajtje të kanalizimit në Pozhëran,
kështu që do të bisedoj dhe do të intervenojmë aty ku është nevoja. Gjithashtu për kanalizim patë edhe për çështjen në Trestenik nga Nexhati. Po, Nexhat e dim rastin, kompania që është në bikqyre ka qenë në vendin e ngjarjes, po për shkak kushteve atmosferike të cilat ekzistojnë dhe pozicioni ku është kanalizimi, kërkon intervenim me mjetet e rënda, kështu që ka metën deri sa të stabilizohet pak gjendja që ajë të intervenoj dhe të ajë gypin, se sigurisht kanalizim po lidhen edhe shtallat e këto, po vjen deri te mbyllja aty, po si do qoftë na do të intervenojmë aty. Për traf e tha dhe nën kryetarës që kompetencë nuk është e jonja, po kërkesën të cilën e kanë bënë lagja në Trestenik, unë e kom përcjell në Kec edhe ato direkt në Prishtinë, kështu që ta mbetet nga anë aty në kur mund të intervenojnë këtë drejtim. Faleminderit. Faleminderit, drejtor. Besoj që keni marrë përgjegjet, nëse kam me dikun anaj përgjegjet që nuk e kam marrë, do më vetë për pyetjet që i keni bënë, më nimi kërku sharem. Tjera pyetje nuk ka, do më vetëm përgjegjet nëse se ke marrë. Po. Urdo, mos leta në gjatë. Faleminderit, kryesues. Në ngrotar, faleminderit për përgjigjen, për të rosti trapezës, në përgjigjen e juaj, thatë aty punëtorja, veç të adim qka, punëtore nuk ka qenë, po ka qenë punëtorë. Në mos të androjmë gjinien, punëtorë, rostin aty a do të angazhohet, a do të ndërprejnë, a i 12 ka orë pa pagesë. Edhe në mund të kemë qartë, rosti është i njohër, në mund që të ashtë është mujë shkurë që përpërfundojmë sëtë, prandaj, aty unë s'pohin detaje, po po thëmë, të merën mosa, të gjindet një modalitet, sepse edhe paga që ju ka ofru me Karitas është edhimshme. Prandaj, po kërkoj gjithë shkat bëhën këtë drejtim, vetë të angazhohu me të zgjidhëmi si rast. Ta morëmi pak prioritet edhe besoj që zgjidhëm. Këto është ideja. Mund që kjo, këto pota, falem dirit. Falem dirit, mësle, urnën e gjatë, plëcen. Përshëndet edhe njerë. Edhe njerë për të gjithë. Në nënkreator, në bas të juve, është të vërtet për shumë që pasyrat janë matë mirat. Po në bas tonin nuk janë matë mirat. Por unë i bona pyetje drejtorit për bëgjet dhe financa, të gjitha vendimet gjysore të cilat janë inkorporu në investime kapitale, në cilën njërë do t'i dedikoni, do t'i dedikoni si shpenzime apo investime kapitale. Faleminderit. Po, unë të lanë të në malinë. Zotri drejtar, une tash nuk mujme t'i cekë rranë me rranë, po une nuk di që të ndërtime që jënë bësë sëtë, në bi ndërtime, do të. Jënë bënë si të verat mloja, nuk e di që kanë ndonjë leje ose ka dikush ka bo përpjekje që atyne më thonë që na e kemi një farë ligje edhe do të mi plëcu do kushte për shdo ndërtejme. Unë si jam kundra, po na dhe më kom pak ma zhur që jo gjdo kushtë të me bënë që ka do. E kom fjallin për shdo ndërtimet e reja tash që kanë bënë. Pide banesa që përmeni Olba këto e ajo atjetra atjet e shkolla e këto nuk e dihën të atë kriteri kam plëcu që janë të zhvillu vetëm të ndërtu. Faleminderit, të lanë të rëndonë me lindë. Ja, ta është të kërën e këtë shakanë dhe e përmbyllë me një. Atëherë, faleminderit shumë kryesues, vetë se e morëm përgjigjen, dhe me thanë fshati Lubisht kam betë pa projektin e usjelësit, natyrisht që faj dihet, përshkak që dhe komuna nuk është ajo e cila është dash me kry punën që shdojt, një këshil për fund edhe një përmirësim përsa i përket kritikave që i bohen. Në këtë rast, kemi pasë që ditë vetë fundet, kemi pasë shumë kritika ndaj qeverisë kurte. One përjap një këshil në kryetarit, mirë po dhe udhëhecve që i kene në parti, që ka njëherë është mirë me bo vetë kritikë. Jam përmend, veç ta përfundaj, është replike, kam një kohë, një kohë minut. Jo, është mirë me u njëftu, është mirë me u njëftu, Abdigjiku edhe për punë që komuna nuk i krynë. Dhe me thamë blokime që bohë në projekte, është mirë mu njëftu që komuna në dikri fund e veta. Da, rabda më së ndërym. Me anë përpëshem, sigur të qimë qëshin të avorinat, që amë përpëshoj. Për në alë, Klut në pa e marë fjallën, pa e dhe në fjallën më se merë. Pa e marë fjallën nuk i proces zërban, nuk i nevoj me marë fjallën, asë një. Pa e marë fjallën nuk i nevoj, pa e marë, pa e dhe në fjallën me diskutu. Për në alinë.
Faleminderit edhe një herë kryesues. Thotë përgjigjen e dytë nuk e morra për ndriçem, ndërsa tek përgjigja e parë i ndërruar nën kryetar, a është premtim sikur se ka qenë më herët vetëm premtim apo do të realizon këtë kërkesa? Faleminderit shumë. E kam një sistem prej sedës. Nëse ka mundësi, me po përjashtim pak edhe kërkesë, kam se i këmë thonë dikuj që këmë ngritë të e po dalë keqë, ta më fjallë. Nëse ka mundësi. Me le, po me pëlqem urna sedës. Atëherë faleminderit, kryesus. Është një udhëzim administrativ që garanton që administratorët e fshatave duhet paguhen me spako 16 ditje në vetë. Këto e zbaton komuna e Ferizajt. Është kërkesë e administratorëve të komunës tonë, disa administratorëve që më kanë drejtu. Unë mendoj që kemi obligim ndaj tyre sepse janë shërbim të komunitetit. Edhe ashtu kështu është pak është ajo 300 euro, mi për më sta presmi që me që lëndën gjykatë sepse fitohet lënda sukur se është ajo puna me shujt e të arsimtartë. Komunës i bje dyer me pagu. Njerë gjykatë, njerë këta, dyer kështu që është mirë që të mirën masa dhe të kryet kjo. Faleminderit, sede, nën kryetar urdhna. Gjithë shka thash, nuk kam qef më morë me të kalumër, por me gjithate kam qef me qenë shumë i argumentumë. Bindë do një shka për ju them, se kanë qenë pasyrat matë mira financiare e ki grondin e performancës që komuna vitisës, mesin e 6 komuna që o kriterë me plëcu dhe me dytin e nënshkru në marveshen që i për 791 mjerë. Pra ndaj nuk kom thonë nonë, këto takim të kjartë adin. E kanë thonë, do me thonë, dhe auditorët e ka thonë dhe ministria. Por që ta shumë se kom qore, pa e thonë, sa është merite jona. E dyta, linditë, kjo që është e që po ta them, a e po që thash, për Lybishtën nuk caktuna, nuk ku premtim, kjo ka moralizu. Që është e 5 lokalitetet, është procedurë, është konë kërkes e kryetarit, se s'mun me ornu kompaninë, po kërkes ka qenë që ka formu komisionin, i kam thirë në telefon shumë herë që kanë punu në mesin e tyne, me lënë mesin e tyne, ma detajisht, me të shpjegu, është edhe një inxhinjeri elektros që pas ka probleme edhe çështjes të elektros, që ja kanë dhënë kalkulimin me bon dhe me najpru sa kushton me njanimi aty në defektiv. Dhe pas kësaj, pas pranimi teknik, bonët një marveshje mes komunës dhe hidromarovës që i merë menagjim, ata dalin i registrojnë ekonomitë familjore, filloni pagesën edhe qështja ujt, kalon të amon mënyrë të kontrolume nga organet përkatëse. Majlin nuk du, po do mos jeltim me polemizu, i tregojmë abdijikot na edhe për punë që i këna kryu edhe ato që si këna kryu, se kemë obligim, se kemë shumë të lorë. Faleminderit në kryetar, edhe drejtori financav. Përshënditje për gjithë, unë e zdeshta me shtu kur gjo ma shumë se që ta kryetari, nëse do, pasyrat janë konë seancën e kalume, nëse do më ta spjegu, tani ta bi seancën e arshme, qysh janë registru, dhe qysh. Faleminderit, drejtoria bie pra seancën e arshme. Për këtë seancë, rendin e ditës për miratojmë edhe kalojna në pauza. Keni marë rendin e ditës me kohë, të miratuar edhe në Komitetin për Politike e Financa, pika pare rendit ditës, shqyrtimi dhe miratimi për zëzbërbalit nga mlede e pare kuvendit komunal. Pika 2, dhënje e betimit të antarës e kuvendit komunal, zonja Marigo Naudiu. Pika 3, propozim për shqyrtimi dhe miratim propozimin regulores për saktimin e procedura për dhënje në shqyrtim me pak se një vit të pronës e palëshme të komunës. Pika 4, propozim për shqyrtimi dhe miratim propozim vendimit për aprovimin e planit e punës të Komitetit për Komunitetit për vitin 2023. Pika 5, propozim për shqyrtimi dhe miratim propozim vendimit për ndryshim plëtsimin e vendimit 09-10-05-11 të datës 1-2-2022 të këshillit komunal për sigurinë në bashkësi. Pika 6, propozim për shqyrtimi dhe miratim propozim vendimit për ndryshimin e vendimit të planit komunal të veprimit për energjin dhe klimën 2022-2030 me numër 09-110-05-1364 të datës 5-12-2022. Pika 7, propozim për shqyrtimi dhe miratim propozim vendimi për aprovimin e planit të integritetit të komunës e vitis 2023-2026. Dëmë këta pikave që keni marrë me ko, une e kam një
propozim për një pik, është e mujit 11 që kemi një të marët. Propozim vendim për plësimin, vendimin e aprovimit të strategjisë zhvillimore ekonomike lokale të vendimit 01-110-05-1359 datës 5-12-2022. Dhe në planin e strategjisë zhvillimit komunal që ka prezentuar dhe marët në gjati, o ka një diskot demoblik e kemi natu mirë, po miratim, tash të mas 2 muje në kanë këty që nuk shënën vetëm kosta ja. Nuk ka diska tjetë, vetëm kosta ja, sa kushtojnë disa aktivitete, vetëm për që ato do më dhënë në kanë këty, kisha kërku dhe më thonë që edhe kjo pik të jetë në rend të ditës që presohet. A ka dikush për rend të ditës me diskutu urnar lirëdur? Falënderit shumë kryesues. Atëherë në mbledhjen e fundit që kemi mbajtur të Komitetit për Politikë dhe Financa, kemi pas një morit pikash që kanë ardhur aty për aty. Ne u dakorduam fillim të me arsyetimin e nën kryetarit që ka pas një mungesë të gjatë një javë në objektin e komunës, edhe kemi diskutuar ato pika. Propozimi i fundit me sa mbaj mend, ka qenë propozim vendim për lejimin e parcelës për vendosjen e objektit për personat me aftësi të kufizuara në fshatin Gërmu. Ne kemi pas një diskutim bajagi shumë të madh, edhe përkundër që diskutimi ke i një anshëm për gjithë antarëve, në fond u vendos për me, të më thonë për marë për në kuvend me u diskutu. Mu po më intereson me ditëm pëse nuk është ajo pikë tash për diskutim, qka ka ndodhë me ta? Faleminderit, Lidon, ka qenë pika për caktimin e lokacionit për ndërtimin e shtëpisë për persona me nevojë të veçanta. Mirë, po para se përgatitet rendi ditës për seancë, kemi pasur kërkesë prej këshillit fshatit, domthonë atje, domthonë pas diskutimit që hasin, dhe mbas të tyre jemi dakorduar se ata nuk e kanë pranuar si vend atje, dhe për ato nuk i kemi shtirë ditës, ne kemi lënë për seanca tjera të caktuar në lokacion tjetër, domthonë që do të jetë me pëlqim edhe vendit ku do të vendoset. Për ato domthonë se atë edhe po, të më për ato dhe më përshak banorve që nuk e banë një kërkjes pësë me leju atë vend, ta është parimish më smedal për aktit krymë edhe na, nuk e shte në në rëndë të ditës. E lërgoha. Urna, që dhe Ramadan? Edhe në komitet, atë ditë janë konkret kondër, mi për në e kena vëtu për me prunë kuvend për në kërkim të lokacionit. Për mi që s'ka orë. Pa, ndeshëm. Pari me shtetë në komitet e kena diskutu ke pak e dyshim si vend, si pik, për lokacioni dhe për ata shtuje dhe mund edhe kërkesa e këshillit fshatit edhe plecum që më së marrë këtu me caktu dikën tjetër. Urnoj, zëtë i lirë. Du më ndërlidh me lirëdonën, pikës pari, du më thonë, jem kanë ditë parë që e kom grita të shqecimin për shkak që kom kërku që du më thonë, e më propozim vendimi nuk është shumë sak, du më thonë, me ajo kanë qëllimi edhe dyta e dytën që këmë kërku a keni marrë dhe më thonë pëlqim për këshillit fshatit për shkak se mënyra që ka më ndërtu aty mos është shumë afër shtëpijave, do të thonë edhe e di që është bë shumë mirë, do të thonë që tash me do të thonë me në konsult me këshillin e fshatit e keni largu këtë pikë edhe sonse në arsye besoj që gjoni në vend më të përshtatshëm për më ndërtu. Faleminderit, faleminderit. Pik apo me ditna si kuvend për cilën kategori me nevojat veçanta bëhet fjallë, që ato normal kategorizohen edhe men aty, për cilat kategori bëhet fjallë. Është interes tonin me ditë. Kur dhe vjen me pikë, po, me pikë, kur gjenë, mas e sështë pikë rendi ditës, nuk e diskutojnë, a kujtë e pikë rendi ditës, e diskutojnë. Pasi që kjo pikë ka qenë në ku mos shumë t'i ka posë, diskutim prej gjithve, edhe është pikë bajak e ndjashme për pësaj. Po mendoj që është e rëndësishme që në momentin kur të rikthehet prap si pik, kur të vendoset prap lokacioni, po mendoj që ndoshta kishte qenë e nevojshme me ardhur prap në Komitet për Politike dhe Financa, ju me ardhur direkt në seancë, për shkak se ka nevojë për me bu analizë më thellë edhe për me u diskutuar. Pastaj se na po ismi nëpër situata të palakmueshme dhe nganjëherë nuk po di edhe çysh me reagu edhe çysh me analizu pikën, çysh ndodhi edhe aty për atë. Pandet, ajo gjithçysh janë në komitet, sepse ajo pikë nuk e ka kalu komitetin, dhe më për lokacionin që do të caktuat. Pandet, shumë për diskutim dhe rrëth rëndi ditës. A jeni që të miratohet rëndi diti me pikën shtes që e propozum për rëndi. Kush është për me ngritjet dorës kërkun? Të manë me gjitha votat. A ka kunder? Nuk ka. A ka abstenim? Nuk ka. Dhe më kanë miratohet rendit ditës.
këtor fanderit që bashkove përnimeve të seancës. One, me qenë se ta shumështë dhe koha e drekës, one kisha kërku ta meratoj për se zëbolin dhe ta je betimin këshiltarja, se masi është dhe këshiltarja koma betimin, one mene që është ndirë ta e betimin që vjenë vazhdim seancës me si këshiltarë me betim. Pika pore ndi ditës, shqyrtimi dhe miratimi për se zëbolin nga mledhja e pore kuvendi komunal. A ko dikosh, urnë mosli. Faleminderit kryesues, te proces verbali, po mbje që 2-3 seanca të fol, por te diskutimi im prapë isha lidh faqe 29, disi e nga të rufja lidh, dhe man është shënu, pe citoj. Pjesa dërmuse është punu, por pjesa dërmuse nuk janë kry, kështu shkruhet. Por është thonë, ndërsa është thonë, pjesa dërmuse është punu, por punimet si janë kry. Dhe dhe më thonë, këto jem të diru me këthyjë dhe njëherë videon, me këshyrë sakt, dhe është pikrisht kjo. Thonë, sepse nëse lexon fjalimin, nuk prap dele pa kuptim çka kom thonë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Kodë pota. Urnoj, Ilir. Unë veç atë e kom posë një bashkëbisede me Majlindën, do më thonë kërë kanë prumat në pikë, do më thonë për tratimet, po që nuk i zonë fajtur proces mbojtit, kërkon së besoj që ka asë në kuvend Kosovës një proces verbal me 40 faqe. Kjo është skript, kjo është proces verbal. Unë pëlqej ideja jote sot kryesues që thoi me him proces verbal veç ka dy pyetje. Se këtu e kanë shtitë, do më thonë krejt diskutimet, u bon aty nuk u dike tani edhe ku më lidhë. Do më thonë me pos konsideratë për proces mbajse me 40 faqe. Nuk është ai proces verbal, ajo është skript. Kaç kryesues. Faleminderit, faleminderit shumë. Urdhno zoti Jakub. Mendoj që faleminderit, përshëndetje për këtë, përshëndetje për kryetorin që bashkan gjithë punimeve. Pak i lerë deshta me të kundërshtu se pjesa më e madhe këtu e proces verbali dihet çka është, është ka qenë raporti kryetorit dhe ki mbi 70% të pjesës, do të thotë është janë diskutimet e edhe pronuncimet të kryetorit dhe nuk kanë të bëjë shumë me çështjen e pyetjeve të asamblezëve. Në gjithë se s'kem posë gotë se pyetje heqa, dhe se kem posë raport në kryetorë dhe që aty i kemi inkorporu. Nërsa për proces verbal në të neshëm, unë e kam një kërkes kështo që këto, kur fillon pjesa e dytë, dhe tëtë nuk hen proces verbal heq, prap aspekti i të lasheve që ishin, ose që nuk figuron heq, që grupi vetëvendosjes nuk merr pjesë në punimet me pjesën e dytë të punimeve të dokumenteve, mendoj që duhet me kon pjesë. Është që ne kemi shumë mbledhjen, është një revolte dhe këtu nuk figuron. Do të thotë kjo pjesë duhet të jetë një proces verbal. Për ngatrejse për sene që nuk janë këtu të drejtë shkruara, pajtohem me mustin se ka, ka disa gjona, po tash përveç qësoj tjetra pjesën është për mështë e pranushme. Faleminderit. Faleminderit, zotë Jakub. Besoj zakonisht kur ko debate, kur po lidhën e bisedat, përna e qesin edhe qërshin e përse zëbolit pak përën e të mashëm. Pra të arsujë të mëdonë, me përse zëbolin se ka dikush në evrejtje, për urnë, Majlin. Isha ndërlidh pak të proces verbali, unë e kam si këshil që ndërshta është mirë të proces verbali mu përfshi gjërat përmbajtësore dhe tema që na i diskutojmë. Është absurde arsuetimi që mu u shkurtu numri pyetjeve që na i bojmë kuvend për arsuet që pëzgjatë të shumë proces verbali. Kështu që është mirë me qenë përmbajtësore, jo me shkru se cilën fjallë. Për zakonisht e kena kërku dhe na përmbajtësore, mirë për kërkesa u konë që mja qitë fjallimin komplet që e kanë mëjtë, për ato edhe na kanë zgjatë në me fjallimin. Me plotësimet të cilat i diskutun këshiltarët komunal dhe pjesën që diskutu e kupi që nuk ka hi e pjesa fjallis, a eni të miratohet proces verbali. Kush është për me gritit dores? Faleminderit. A ka kundër? Sko, a ka abstenim? Nuk ka dhe më miratohet proces verbali. Pika 2 të rendit ditës. Duke pas parasysh që kemi pas një numër të mungesave
të këshiltarës komunale nga lidhje demokratike zënës Taive Ibrahimi. KQZ-ja, domethënë, mbas kërkesave në Ministrinë e Pushtetit Lokal dhe sugjerimin në KQZ, KQZ-ja domon ban zavendësimin në vendim domon zavendësimin e antarës kuvendit komunal zënja Taive Ibrahimi me zonjën Marigona Avdijo. Kërkoj nga zonja Marigona të ngritë në kam për të dhënë betimin të mësë sekretare. Bazuar në nenin 35, paragrafi 35.4 të ligjit mbive qeverisën lokale, numër 03, thuje për lë, viz 014, gazeta zyrtare e kuvendit Republikës Kosovës, numër 28, thuje për 2008, neni 24, paragrafi 24.6 të statutit të komunës e Vitinës, numër 01, viz 013, 491, të datës 24.2011, në nenin 4 të regulores për punën e kuvendit të komunës e Vitinës, numër 01-013-594 të datës 02-05-2014, antarja e kuvendit të komunës duhet të nëshkruaj betimin Salem Sinëve. Unë për lëzë tekst në betimit. Unë, të më dhënë emni, dhe më fjalla Marguna, betohem se do t'i kry me ndirë, besni kry, pa anime, me ndërgjegje dhe si pas ligjit dëtyrat, dhe do të ushtroj autorizimet e mia si antar i kuvendit të komunës së Vitinës në mënyrë që të siguroj thën kushte për jetë të qetë për të gjithë. Urime Marigona. Prandaj, duke falendëru, gjithë urime edhe njerë shëndet edhe punë të mbarë kuvendit, të këpas parasuj që është edhe koha e drekës, ora 12 e gjys, një ore kemë pëshem, ora 1.30 kthehemi pëshem. Falënderit. Po fillojmë me pjesën e dytë seancës, pas pauzës që kemi mbajtë. Kemi kalu dy pika, vazhdojmë në pikën e tretë trendit ditës, propozim për shqyrtimi dhe miratim propozim regullores për saktimin e procedurave të dhënjes në shfrytëzim me pak se një vetë të prunës e paluqme të komunës. Urnar në nënkretor. Falënderit kryesues, për shëndetit e pasdites. Unë nuk do të shkoj rënë, me gjithatë më obligun pjesa më e madhe juristëve në veçanti edhe zyra ligjore se ky draft ka ardhur nga niveli qendror i rregullorës, të cilët nga praktikat që kanë po në për komunat tjera që ja kanë për 7 rrethona, prandaj me propozun me dal me dy propozime për ndryshim, që besoj se këshiltarët kanë me bo përpjekje me më përcjell. Ata kanë propozu që edhe mu më dok që e ka logjike në vetë, për shkak se këtu parashe vetëm kontratat, por me gjithate keme pas raste edhe kur me vendim se ka hapsirat të cilët kërkohen për dhe ditë që shekim në rastin e festes në letni të zoja, që të sën lidhë kontrat për dhe ditë, po kërkohen me një vendimja dhe një hapsir për shfrytëzim, dhe të e pas parasysh këtë këto të cilët mund me ndodhë, po dhe në vitin keme pas rastet të tila, andaj ata kanë propozu që njënit 13 për cilën tash, qka kanë propozu, kanë thonë bazuar... Po, të njëni 13 shkojmë, e kini ju qysh ka qenë edhe qysh kanë propozutash. Bazuar në rekomandimin e Komisionit Vlerësues dhe paskalimit të afatit të ankesës, kryetari i komunës, ose drejtorat e drejtorive përkatëse me autorizim të kryetarit,
në nënshkruaj në aktin me të cilët aprovohet kërkesa për lejimin e shfrytëzimit të pronës komunale, i cili akt mund të jetë në formë të kontratës ose vendimit. Përpara ka qenë vetëm kontratës, tash e keni edhe të vendimit. Dhe të nini 14, besoj se e keni formën edhe mënyrën aty që shka qenë e propozume dhe propozimi tash i ja, qështu me qenë, sukur tash që shë ledzova. Edhe kitë mbikëqyrja kontratës. Drejtoria për kace bën mbikëqyrje në realizimit kontratës ose zbatimit të vendimit se a është duke shfrytzuar pala si pas kushtet kontratës ose vendimit. Në rast të mos përmbushit se obligime apo shmonges nga qëllimi për të cilin është marrë prona në shfrytzim, si pas kërkesës së palës, drejtoria për kace do të përgatis raport përfundimtar me të cilin do të i rekomandoj kryetarit komunës ose drejtorin e drejtorisë për kace për shkputet të njanshme të kontratës ose shfuqizim të vendimit. Nën 3, kryetari i komunës ose drejtori i drejtorisë për kace pas shërtimit të raportit përfundimtar të përgatitur nga drejtoria për kace dhe të bazuar në rekomandimin e dhënë do të shkus kontratën në mënyrë të njanshme ose do të shfuqizoj vendimin varsisht me të cilën akt është lejuar shfrytëzimi i pronës komunale duke njoftuar 7 ditë para polen kontraktusi. Këtu janë propozimet të cilët kanë dalë nga ekipi i jurezve të cilët punon në kodër të komunës me një arsyshmëri që edhe one e kam bështet këtë se mu ka duk është ma e logjekshme dhe i përmbush ma kuptim plote kërkesat të cilët mund të dalin. Falënderit kryesues. S'kam tjetër material e këni pasur. Që të jenë propozim. Falënderit në kryetar. Urna drejtar. Falënderit kryesues. Milionit ju përshëndes gjithve, juve, në kryetarin, antarët e kuvendit komunal, drejtarët që janë prezent, zyren e SB-së, mjetët e informimit dhe të gjithë të tjertë pranishëm që janë sot në këtë sonsë. Me qenë se në nënkryetari i tha nenat të cilat pësojnë ndryshime në këtë regulore që e këni pusot në guvend, edhe une kam këtu një sugjerim të vogël të nini 9.2, kur thua të dhenjën në shfrytëzim e pronës e me komunës për organizatat e shoqërisë civile jepet nga një ditë deri në 10 ditë, të cilat kanë për qëllim ushtrimin e inventarisë në kodër të kompetencave vetanake të komunës në promovimin e vlerave kulturore, historike, arkeologjike, sportive, rinore, arkitekturën historike të tjera, do të shtohet edhe fjalia edhe në fushën e pozitës të ngjashme, sepse ju e dini fort mirë se gjatë vitit organizohen edhe panajire të ndryshme, edhe promovimin e vlerave të pozitës, kishte qenë mirë që edhe kjo fjalit përfshihet në këtë rregullore. Kjo kishte me qenë sigurisht me aprovimin e kuvendit të përfshihet. Faleminderit. Faleminderit. Drejtar, a ka dikush që mund të diskutoj? Urna, zoti Ali. Kryesues, faleminderit për fjalën e dhënë. Propozim rregullorën që kemi para vetit. Është një obligim ligjor që duhet të harmonizohet dhe të plotësohet me disa ndryshime që ka pësu e ligjë gjatë kësaj periude kohërë që kjo të kohë e 2016, pas elaborime që edha nën kryetari, me vërejtje dhe me përmirësimet që duhet të përfshihen në këtë rregullore, dhe plotësim ndryshimin që edha dhe drejtori i bujqësisë, se aktivitete bujqësore në ditë që kemi gjatë vitit, ne si grup parlamentar do të mbështesim dhe do të votojmë pro kësaj rregullore. Faleminderit. Faleminderit, zoti Bajrami. Edhe ne si grup parlamentar mbështesim edhe votojmë pro. Faleminderit, urna zoti Jakop. Edhe ne si grup parlamentar pas sqarimeve që i dha nën kryetari të neni i 13 dhe i 14 dhe drejtori i bujqësisë të neni 9 e mbështesim dhe do votojmë pro. Faleminderit. Shumë, besoj këto që i dha propozimet në kryetori, janë i kanë analizu me jurista, mirë po mos ndodhë drejtor, ti në kryetor që ka pjesa që tove ti këto kryetori dhe drejtarët. Që jam përgjes për pronën, që jam kryetori, më dhënë në shfrytëzim, drejtori nuk e di sa është përgjes. Mësë ndodhë? Më të rizim. Okej.
patru, fantastic. Po ato se, do më mund më na thuj nëse nuk është për autorizim, mund më na thuj do më ministria për këtë arsye. Faleminderit shumë. To që e lexoj. Jesë keni. Kë lexoj plotësimin, që për ndysh. A jeni të miratohet kjo rregullore me ngritje dorës, kush është për? Faleminderit. Kundër? Nuk ka, abstenim nuk ka, faleminderit, dhe më miratohet rregulloria në fjalë. Pika e katërt e renditës, propozim për shqyrtimi dhe miratim propozim vendim për aprovimin e planit të punës të Komitetit për Komunitete për vitin 2023. Plani punës e keni marë karpi Komitetit për Komunitete. Tash nga Komitetit për Komunitete, të mënë për kuvendit, është Reshat Azizi dhe Vilsona që janë këto. Planin e keni marë, që kanë para po për këtë vetë, me përnu nëse ka dikosh, nëse me diskutu. Sigur planet e komitetit e tjera që i kena miratu të mënë kuvendin e kalum, është dhe plan që i dhëtë miratuat. Nëse dikur është ka në e pyjtje, mund përgjigjit Reshati që kanë para po. Por në, zëtë Reshat? Faleminderit, kryesus nuk lidhët në është ta me rendin këtu të kjo pikë, pika 4, por kemi kërkjes prej OSB-is. Prej fillimit, Komiteti për Komunitete funksionon vetëm me 4 antarë. Na është rjek vrejtja dhe kanë thonë se do të përplotësohet për atë personin që nuk vjen, të gjindet një person tjetër, se logikisht 4 antarë nuk mund me bo një komitet, se do të me qenë numri tek. Edhe na kanë obligu me bo kërkesë të ju zoti kryesus që të përplotësohet kjo dhe të bat plotësimi antarit të 5. Faleminderit, zotë Reshat, besojmë që drejtë seancën arshme do të mundohemi me gjithë, por zakonisht po kemi problem për përcaktimin e personave, sepse nga komuniteti është kalit, të gjithë janë persona që janë në asistencë sociale dhe ata që hinë komuniteti që marrin në pagesë, ju nalët asistencë sociale. Pra të arsuje po ka probleme dhe më ka në antarë komuniteti. Po do të mundohemi gjithë që ishtë në mundon seancët e radhës që të abojnë plëtsimin e komunitetit. A e një që të miratohet plani që e keni marë. Faleminderit, kondër nuk ka, abstenim nuk ka, me 23 vota miratohet për planin. Pika e 5, propozim për shqytimi dhe miratim propozim vendimit për ndryshim plotësimin e vendimit 01-110-05-111 të datës 01-02-2022 të këshillit komunal për siguri në bashkësi. Ordna në nënkryetar. Faleminderit kryesues, materialin e keni marrë në kohë dhe fillimisht ne ju njoftuam edhe me drejtoreshën e arsimit e cila sot po e ka marrë mandatin, me gjitha të këshilli komunal për siguri në bashkësi bekimin e merë nga kuvendi komunal dhe shumica e pozicioneve caktuhen me uzim administrativ se kush duhet të jep nga pozicioni dhe në mesin e ty në është e parafome që tjetë drejtoria po drejtoresha e arsimit, prandaj pas e kemë largimin e vullnetësum fatbordës në menagjimin e kësaj drejtorie dhe tash është emru me Orta, Alidej Majeti, prandaj jemë obligative që vendimi marë në kuvend dhe ta merë bekimin nga ona e kuvendit pas e ajtë trupë. Bekimin e ka morë nga kuvendi komunal si pas uzimit administrativ që e krymë për zhërimtarin e vetë. Faleminderit në nënkryetar. E dim që në basë ligjit këshilli për sigurinë bashkësi është i përcaktuar me ato që do të jenë pjesë dhe miratohet në kuvend. Drejtori, drejtorisë për arsim duhet jetë pjesë, mas që është bërë ka ndërreqë që është drejtoresha të ashtë tjetër që është zërtarën në drejtorinë arsimit, atër kërkuat edhe plotësim ndryshimi. Nëse ka dikush me diskutu, nëse s'ka, a jeni që të bëhet kjo ndryshim plotësim, kush është tërë. Faleminderit gjithë, kundër
nuk ka, abstenim nuk ka, falënderit, domthonë miratohet kjo pikë rendeditës. Pika 6 e rendeditës, propozim për shqyrtimin ratim, propozim vendimit për ndryshim vendimin për planin komunal të veprimit për energjinë dhe klimën 2022-2030 me vendimin 01-110-05-1364 datës 5-12-2022. Nga viti kalum, na kanë met dë vendimet tona të cilat kërkojnë plotësim ndryshim. Vendimi që është me miratu dëmonë shansat e dhjetorit kër ka qenë për ndryshim të energjisë dhe klimës, kanë kërku dokumenta shtesë, dhe pas dokumenta shtesë dëmonë në ka këty që duhet prapë vjenë në kuvent për plotësim ndryshim, dhe krej që ka është kërku, dhe më thonë mas shumë konsultimeve, ka kërku të jekët vetëm fjolla klimë. Nuk ka dëmonë asni diçka tjetër, vetëm për ndryshim vendimin, për veprimin për energji dhe klimën, fjolla klimë, ku është dhe më thonë të jekët që të mjetë veç për energji këtë plan. Bas të kërkesës që nga ka bon, dhe më thonë që këtë plëtsim ndryshim ka orë në kuvend. Ka ta kemi diskutu, kuvend e kena miratu, dhe më thonë që këtë plëtsim ndryshim është kërku. Ato zyrtarë që janë, që kanë pru planin, nuk janë këto që me diskutu ma shumë nëse kemi, po nëse kemi në kërëtarë... Ja, veqë kanë pru, se ka qenë ky loj sugjerimi dhe besa e kanë plëcu tash dhe në konë koordinim të plot me Ministrinë për Kocën, besa e se tash e kanë regull që jenë morë ata zyrtarët profesional me këtë qështje. Nëse ka dikush... Nëse s'ka, a jeli që të batë këtë plëtsim ndryshim me ngritje dërës, kush është për? Falem derit. Kondër? Nuk ka. Abstenim? Nuk ka. Dëmëdhonë, miratohet me 23 vota, 23 prezent që jemi këtëm. Pika 7 e rendeditës, propozim për shqyrtimi dhe miratim propozim vendimin për aprovimin e planit të integritetit për komunën e Vitinjës 2023-2026. Për në, zënje e batër. Faleminderit kryesues, të nderuar këshilltar të kuvendit komunës dhe ju të pranishëm të tjerë. Para juve sot prezentojmë planin e integritetit për komunën e Vitis për vitin 2023-2026, i cili plan ka për qëllim parandalimin e veprimeve korruptive të kundërleshme dhe jo etike të në punësve civil, zyrtarëve publik, duke përfshirë shëndetësinë dhe arsimin, zyrtarëve të zgjedhur, si dhe atyre të emëruar. Plani është hartuar me instruksionet e Ministrisë së Administrimit Pushtetit Lokal, e cila ka caktuar modalitetet për hartimin e planit, ka përgatitur përsoret të cilet kanë shërbyer për caktimin e rreziqeve që cënojnë integritetin e institucioneve komunale, ku nga pyetësort, por edhe nga praktikat, nga raportet vendore dhe ndërkombëtare për qeverisjen lokale, kemi caktuar rreziqet apo fushat e rrezikut që mund të cenojnë integritetin e institucioneve komunale. Mandej kemi përcaktuar edhe propozim mosat për parandalimin e veprimeve të cilat i përmenda ma heret. Pasi që materialin ne keni marrë me ku, i mirëpresim propozime, sugjerime dhe vërejtjet e juaja. Faleminderit. Faleminderit, zonja Badet. Hapi diskutimin, nëse ka dikush, diskutoj lidhje me planin që është prezentu. Atër nëse nuk ka, diskutim. Urna, zonja Lirdun. Faleminderit shumë kryesues, faleminderit edhe për parafolsën, për elaborimin e këtij planit. Atër kë, dhe me thonë draft plan është mirë që po bëhet, edhe unë komë lumtu është bëhet edhe në disa komunat tjera,
por shpesoj vetëm në zbatimin edhe implementimin e tij në përpjekshmëri. Ajo që ka po më intereson me ditë është se kumpo në komunët tjera çfarë strategji kanë përdorur për me arritë deri këto të gjetura dhe për në hartimin e këtij plani. Pra disa komuna kanë përdorur punëtori, disa komuna kanë përdorur edhe diskutime publike, takime, po më intereson me ditë në cila ka qenë strategjia që është përdorur prej komunës tonë për përpilimin e këti draft plani për integritet. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. A ka dhe dikush në një pyetje për aset të mërë pjallin? Nuk ka urna, vëdet. Mos harroj ta përmend se Komuna e Vitisë ka pasur planin para prak 2020-2023, mirë po planit cilin e kemi artuar tashtë është një plan me voluminos, cilin e ka kërkuar Ministria e Pushtetit Lokal dhe e ka bërë një model për gjitha komunat e Kosovës. Strategjia e këti planit do më thonë ka qenë që Ministria i ka pregaditur pytësoret me shkrim të cilët ju kanë dërguar drejturive komunale të më thonë nga dy pytësor, një zyrtar udhëhec sektori ka plëcuar pytësorin dhe një zyrtar administrativ. Të më thonë nga të dy këto nivellit i kemi marrur, e kemi nxjerrë në rezume se cilat janë, i kanë caktuar fushat e rrezikut të më thonë që mund të cënojnë integritetin e institucioneve. Mandej, kryetari i komunës ka me vendim, ka formuar grupën punuese, ku kemi mbajtur disa punëtori më starej të falenderoj edhe misionin e OSB-s në Kosovë, i cili na ka ndihmuar në, apo na ka mbështetur financiarisht, por edhe me konsulencë për hartimin e këti plani. Mandej, me konsulencë na ka mbështetur edhe USAID-i. Kjo është vetëm një draft, nëse parashyni mund të jetë edhe në diskutim publik. Ta është më varet për juve. Ja, së është. Ju vendosni për atë është. Faleminderit, nuk, faleminderit shumë. Nuk është që na vendosmi, a me qitë diskutim, a me së me qitë. Çështja e diskutimit publik i përcaktuar në ligjit, cilat vendime dolin, domthonë para se të vjen këto në cilat rregullore ato dolin në diskutim publik, domthonë. Resurs. Ky ka për mirë atë. Na se më lejon se ka pas shumë pyetje në drejtim. Konturat e përgjithshme të aspektit juridik duhet dalën në diskutim publik ato që e prekin drejt për drejt interesin e qytetarit. Në prandaj këtu ka të bëjë me persona të cilët i caktojnë fushat e rrezikut dhe nuk cenohet diçka qytetare, prandaj nuk ka nevojë, unë konsideroj se nuk ka nevojë, të shkojmë drejt për drejt për miratim. Faleminderit shumë. Kush është të miratohet plani që është prezantuar me ngritje dorës? Faleminderit, domthonë 23. Kundër? Nuk ka, abstenim, nuk ka, domthonë miratohet plani. Dhe pika e fundit e rendit ditës, propozim vendimi për plotësim vendimin e aprovimit të strategjisë për zhvillimin ekonomik lokal 2022-2026, vendimi 01-110-05, viznimi e 359, datës 5-12-2022. Të vani vitit kaluar, mos tash ka kërku vendimin që e mërë të dhe materialin ma herë që ma është plotësim dryshe, ma është për planin zhvillimor ekonomik lokal, dhe në planin që është miratuar nga kuvendi, ka qenë edhe diskutim publik, pra ata janë miratuar përfundimisht në kuvend, është kërkuar të jetë edhe pjesa e kostimit. Nëse ka dikush në pyetje, në gjatë është këtu, besoj që i përgjigjet pjesës që ka kërkuar, nëse ka dikush në pyetje. Vetëm, të më nuk ka asnjë ndryshim, pjesa që ka është miratuar, vetëm kërkuhet edhe kosteja për veprimet që kanë para pa, objektivat në planin zhvillimor. Urdhënoj zot Jakub. Unë e diskutova me zyrtarin në gjatë në këtë rast, diskutova me grupin tëmë, nëjmi të pajtimit, për ato që i ka këty, për neve është në regullë. Faleminderit shumë. A mu i kërësus që to vishë me dhoni një kontribut vogël, urna, nëse dojë. Urna, drejtore. Dokumentet e cilat me ratohen në kuvend, momentin që i përcjellën Ministrisë për kose, e ka në apotin legjor më në 15 ditë me ta këtë përgjigje. Dhe kjo ka zgjatë 2 mujtët. Për mu, këtë dokument ka qenë i vlefë shumë momenti që më në 15 dite nuk është ty. Dhe në ashtë ta kishën me qenë praktik më drejtuar Ministrive për Kace. Letjen ma agil në
vendimet të cilat i kthejnë ata, sepse mas 12 dite s'ka kuptim me ta kthy një vendim. Për mua u koni leshu mas 15 dite këtë vendim. Dhe thot, kë kishtë me qenë si që se gjërim. Letë punojnë pak ma shumë ata, qka në të bëha që? Fandet, drejtor, është një praktikë që janë të vënu disa vendime, tash këtë vendim në ka vënu të gati 2 mujtë dhe sa ka ardhë, mirë po me gjitha ta, momentin që është këthy dhe bas 15 dite nuk i kemi shpodhë në nga zetën zëtare që dëmdojnë është vendimi i vleshëm, ne na dëmdojnë jemi dytyru që ta kthejna në kovend. Parim beshte se kësha pru kovend, nuk kësha posë përgjësi personale dëmdojnë që dytyrua me pru, mirë për me gjithë ato prapë është mirë që edhe nëse vanuot atjerë, na ma mirë është me harmonizu në posë ligjit që kërkuat. Nëse ka dikush në gjatë nëse kina i sen, ose nëse s'ka pyetje, s'është problem. Jo, në s'kam, vetëm komuna vetinës të duhet të rishikoj planin e veprimit si pasozimit administrativ pika 2-3-5, në të kostimi aktiviteteve. Ne kemi bu kostimin aktiviteteve, mirë po 2-3 aktiviteti kemi në kanë përvjela, shtu dhe që kjo është. Edhe na, që ditën e nesër me kemi plesu atje dhe këmë bisedu me drejtoreshin atje, dhe ronë për në vjenë keqë, me këta deshë në asetu dhe punën tur, se të s'ka posa s'i brejnë. Falem derit shumë në gjatë, a jeni që me gritje dojës të miratojmë këtë përgatë si ndryshem. Kush është verë? Falem derit kunder, nuk ka abstenim, nuk ka, miratojë dhe më dhonë edhe këtë përgatë si ndryshem. Falem derit shumë për kontributin, falem derit shumë për prezencën, falem derit shumë për punën e konventit. Shihemi në seancat e radhës.